Mirëmëngjes nderuar miq, ja kemi sërish së bashku në një tjetër takim këtu në CNN me Dita Jonë, është ditë e premte dhe ne ju themi mirëmëngjes nga unë Aurora Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Sale, jemi këtu në ABA Center në Kryeqytet, zonja Zotrin, drejt për drejt në shtëpitë tuaja dhe këtë premte me shumë të ftuar, tema aktualiteti, gjithashtu kemi libër sot në program, pak më vonë si çdo premte, por këto janë disa prej titujve kryesor. Vendimi i Parlamentit Hollandez për rikthimin e regjimit të vizave për qytetarët shqiptar ka ngjallur shqetësim në publik dhe një debat ashpër politik mbi përgjegjësitë e këtij vendimi. Ne kemi ftuar sot në studio një koleg gazetar holandez i cili do të na ndihmojë sot të kuptojmë nga një perspektivë më e plotë se çfarë ka ndodhur në Parlamentin Holandez dhe pse është pikërisht parashkruar kjo situatë për cilin ne do të përpiqemi të japim përgjigje. Është gazetari Vincent Tries, i cili do të jetë sot me ne për të komentuar pikërisht këtë situatë. Ndërkohë në rubrikën Vota në javë do të kemi sot kolegen tonë Rosalba Beto, si çdo të premte, e cila sapo në fakt është kthyer nga kryeqyteti francez. Rosalba do të na sjellë në studio atmosferën që përjetoi në Paris pas djegjes së katedrales së famshme, një histori e cila në fund ka një, po themi, përfundim okay, sepse katedralja premtohet do të rindërtohet. Me producentin e politikës në CNN Dorian Kodra sot do të flasim mbi ngjarjet që shoqëruan këtë javë politike, interpelanca e djeshme në kuvent e ministrit Leshaj, debati mbi rivendosjen e vizave dhe afrimi i afateve për regjistrimin në zgjedhjet vendore, do të jenë pjesë e bisedës sonë me Dorin pas pak në program. Edhe sot si çdo të premte Dita Jonë do të flasim për letërsinë me mikun ton, kritikun letrar Agim Bashi. Do të përqendrohemi sot tek romani 5 qoshet nga shkrimtari Mario Vargas Llosa. Fituesi i çmimit Nobel në letërsi në vitin 2010, ky shkrimtar mbart rëndësinë sikurse edhe romani 5 qoshet, i cili merret me temën e gazetarisë dhe me abuzimin me këtë profesion. Ja, pra këto janë disa prej temave që do të trajtojmë sot në emisionin e sotëm dhe si për herë le të ftojmë dhe teleshikuesit tanë që të bëjnë pjesë e programit apo jo me pyetjen që ne vendosim në faqen tonë në Facebook. Dhe cila është ajo sot? Është Edi Reja, trajneri i duhur për kuqezinjt. Kjo është dhe pyetja e ditës për cilën ju mund vini në Facebookun tonë, mund vini komentet tuaja atje. Më në fund pra kemi një trajner të ri, Panucci është i ikur ka ikur me pushime, po. Po. Sa do të Panucci, por nëse kjo ka mbaruar. Panucci ka filluar të publikojë dhe foto me të fejuarën e tij, duke që po e shijon këtë largimin nga Shqipëria. Me sa duket është liruar dhe ai bashkë me ne. Gjithsesi, ne kemi Edi Rejan tani, 73 vjeçar, shumë përvojë, shumë njerëz janë pozitiv për të thonë është një nga trajnerët më të përshtatshëm për kuqezinë, por duam të dimë edhe mendimin tuaj. Prandaj ju presim në Facebookun e CNN sot mëngjes. Është pra Edi Reja, trajneri i duhur për kuqezinë. Mirë, në rregull, lidhemi tani me zotën e Lami për të marrë informacionet e para të ditës. Kemi atje Erionin. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ti si mendon, është i duhur Edi Reja apo jo? Unë nga thashë themet do flas që është i mirë. Pastaj ne kemi gjë që teksa vin trajnerët i presim gjithmonë krah hapur, themi fjalët më të bukura. Sidomos kur janë tuaj. Edhe në sfidën e parë, pastaj në dështimin e parë jemi gati të baltosim direkt. Uroj të ketë rezultate. Po ti krahasosh me paraardhësin, mendoj unë ky ka ca cilësi të tjera. Të paktën ka përvojën shumë të gjatë sesa Panucci në këtë përshtatje dhe me po kuptojmë deri tani, me që shprehet optimist, kjo është një shenjë e mirë. Mirë, do shikojmë deri në fund. Mirë, atëherë të japim fjalën për informacionet e para të ditës. Faleminderit. Partia Demokratike nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet vendore. Ky është vendimi i marrë në Këshillin Drejtues të kësaj force politike që u mbajtje vetëm 3 ditë para skadimit të afatit që i lë kodi zgjedhor në dispozicion partive politike për të regjistruar për pjesëmarrje në zgjedhjet e 30 qershorit. Partia Demokratike do të futet në zgjedhje vetëm kur të garantohen kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Jo vetëm kaq, por Partia Demokratike angazhohet të pamundsoj çdo krim tjetër elektoral mbi shqiptarët, si zgjedhjet e vitit 2017, tashmë dokumentuara edhe nga prokuroria shqiptare, si të dhunuara nga bashkëpunimi kriminal i Edi Ramës me kuponin mafioze, të pamundsoj pra një tjetër skenar kriminal zgjedhor, duke bërë kështu të mundur që jo vetëm të rikthejmë legitimitetin e parlamentit dhe të qeverisë, por duke pamundsuar pastaj edhe krimet e tjera që pasojnë krimin elektoral.
Shqipëria shënon rënje për sa i përket lirisë së medias. Organizata Reporterët pa kufi vlerëson në raportin e fundit se sulmet mbi median, si nga qeveria, ashtu edhe nga krimi organizuar, arritën një nivel të pashembullt në vitin 2018. Shqipëria pozicionohet këtë vit në vendin e 82 duke humbur 7 pozicione. Në pozit paraqitet situata në Kosovën, e cila shënon rritje dhe renditet e 75-ta. Në raportin që vlerëson shkallën e lirisë së medias, në 180 vende Norvegjia është e para, ndërsa vendin e fundit e zë Turkmenistani. Këshilli i ambasadorëve shqiptar ka reaguar mbi propozimin e parlamentit holandez për rivendosjen e vizave për shtetasit shqiptar në hapësirën Schengen si masë për të parandaluar eksportin e krimit. Sipas Këshillit, ky vendim dëmton rënd interesat e shqiptarëve dhe imazhin e Shqipërisë në Europë dhe në botë. Për këtë arsye, Këshilli kërkon Ministrisë Shqiptare për Evropën dhe Punët e Jashtme të ndërmarrë menjëherë masat e nevojshme në mënyrë që ky vendim të mos ketë efekt të mëtejshëm dhe të mos shoqërohet me vendime të tjera të ngjashme. Negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut pres të hapen në qershor. Kështu deklaroi përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini gjatë një sesioni plenar të Parlamentit Evropian, ku theksoi se në hart Ballkani është Evropë. Në vend të termit zgjerim, preferoj të them ribashkimi i Ballkanit me Evropën, tha shefja e diplomacisë së Bashkimit Evropian. Nëse planifikoni të shkoni në Paris se të shikoni atë që ka mbetur nga katedralja e Notre Dame, mirë të mos e bëni. Ajo do të qëndrojë mbyllur dhe e pavizitueshme për 5 a 6 vite të ardhshme. Njoftimin e bëri zëdhënësi i kishës, i cili kërkoi mirëkuptimin e të gjithëve për këtë vendim. Ndërkohë, sipas njoftimeve më të fundit, mësohet se objekti nuk ishte i siguruar dhe shpenzimet për ndërtimin e saj do i faturohen shtetit francez, edhe pse vetëm nga donacionet e deritanishme janë mbledhur mbi 700 milionë euro. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Bashkë takojmë sërish pas 30 minutash. 700 milionë euro nuk janë keq. Faleminderit Erion Dushi. Zonë zotrinja, ku e morëm edhe fleshin e parë informativ në Dita Jonë për ditën e sotme. Tani është koha që të marrim vesh se si do të jetë moti sot në vendin tonë Shqipëri, pra, por edhe për gjatë fundjavës, sepse po shikoja në mediat britanike, që shumë britanikë janë duke shfrytzuar diellin në ujë, po janë duke u larë në det, edhe thash kjo nuk është e drejtë, nën me ze ende pa u larë në det dhe ata në Britani duke bërë është e çuditshme. Do e marrësh fundjavën me sfida të mëdha, me sa duket. Me ujë me fit. Pse jo? Dakor. Tanja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shika, për motin dhe klimën britanikët nuk na bëjnë dot karshillëk, kështu që po me sa duket në territorin shqiptar, por edhe në Ballkan, jo vetëm dita e sotme, por edhe fundjava do të paraqitet kryesisht me një tablo të motit të kthjellët me gjatë mesditën e sotme, por edhe gjatë së shtunës dhe të dielës kemi grumbullim të vranësirave në zonat lindore, ku priten shira të izoluar, pra disa minuta me shira me një rëbeshe të shkurtër, pra e gjithë zona lindore sot pasdite, nesër pasdite dhe të dielën pasdite. Pjesa më e madhe e ditës, pra, ose më saktë pjesa më e madhe 24 orëshit të një dite në territorin shqiptar do të jetë kryesisht me mot të kthjellët. Për sa i përket temperaturave, ato sot në orët e mëngjesit kanë qëndruar thuajse konstante, një rritje të lehtë sjell mesdita e sotme, pritet një maksimum mbi 25 gradë Celsius, po ashtu dita e shtunë sjell një rritje të lehtë në mëngjes dhe në mesditë, duke bërë që minimumi të jetë rreth 5-6 gradë në zonat malore, por nga 8 në 12 gradë vlerat e mëngjesit në ultërsiren perëndimore, ndërkohë maksimumet gjatë ditës nesërme pritet ta kalojë 25 gradë. Dita e diel në fakt sjell qëndron thuajse konstante temperatura gjatë orëve të mëngjesit, por ulen lehtë temperaturat e mesditës, kjo për shkak të vranësirave dhe kryesisht në zonat jugore, ku vranësirat do të jenë më të dukshme gjatë pas mesditës, po ashtu pjesa e dytë e ditës, siç e tham, rrezikon edhe nga shirat izoluar dhe këto kryesisht janë në zonat lindore, por edhe në zonat jugore të territorit. Ky është informacioni i motit për territorin shqiptar. Pra një fundjavë shumë e ngrohtë dhe kryesisht e kthjellë, pra në 24 orë, 18 deri 20 orë do të jenë me diell. Shumë mirë, shumë mirë. Ky është informacioni që donim të dëgjonim për këtë fundjavë që na pret. Faleminderit Tanja. Mirë, tani edhe një vështrim në trafik, ora 7:10 minuta, kështu që të shikojmë se si paraqitet para kjo situatë në kryeqytet. Atëherë shumë shpejt për ju, se zotrin, ja ku kemi edhe një hartë kryeqytetit Tiranës, atje dhe se si gjendja duket në këto momente, shohim se ka vetëm pak ngadalësime në rrugën Dritan Hoxha, ndërsa hyn apo del në Tiranë, pra janë semaforët asaj rruge
cilat ndikojnë pak edhe rrugën Lord Byron, pra daljen nga spitali ushtarak, siç e njohim, drejt rrugës Dritan Hoxha. Shohim se edhe rruga e Durrësit tek gjimnazi Qemal Stafa ka pak vonesë atje dhe në rreth rrotullimin e Zogut të Zi, i cili përgjithsisht është në të gjelbër sot. Ka pak ngadalësim është edhe semafori tjetër pra pranë daljes së Don Boskos në Unaz, që shohim se ka një ngadalësim atje në rrugën Asim Vokshi. Ky është drejtimi lindor, pra drejt lindjes, që paraqitet ndoshta një vonesë për shkak të një aksidenti apo një fërkimi të vogël atje. Gjithashtu shikojmë pak ngadalësim tek rruga Hoxha Tasi, ndërsa zbret tek rruga Bardhyl. Gjithashtu edhe rruga e Dibrës pra tek qendra spitalore universitare Nën Tereza me vonesën e zakonshme. Por përgjithsisht për qyteti në këto çaste mund të themi se ka lind të mirë. Rruga e Kavajës ndërsa vjen tek Banka e Shqipërisë, pra ka ngadalësim atje, semafori është fort i ngadalë sepse kryqëzohet edhe me ardhjen nga rruga e Durrësit dhe sheshi Skënderbej. Po, gjithsesi, paraqitet përgjithsisht mirë. Shohim pak vonesë në ardhjen nga kombinati para nën kalimit apo mbi kalimit të Unazës së Re, atje do të gjeni pak ngadalësim. Mirë. Okej, mirë. Ishte ky informacioni i parë i ditës për trafikun, natyrisht do ta shikojmë pak më vonë për të kuptuar se si do të jetë kjo edhe në kryeqytet. Tani lim sërish me studion e lajmeve. Kemi atje Erald Kodhela, gazetarin sportiv, dhe duke qenë se Erald, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gazetari sportiv apo gazetari sportit? Më duket se të dyja janë të përshtatshme. Për qenë saktë, apo producenti i sportit nëse do. Qëndrojmë te pjesa e gazetarit sportit. Mirë. Në fakt te pjesa më e thjeshtë, më shqipruar. Ja, ti je gazetari i sportit, po gjithashtu një tip sportiv, kështu që shumë tip sportiv. Në fakt Erald, ne sot kemi hedhur një pyetje në Facebook dhe pyesim teleshikuesit tanë nëse janë dakord me zgjedhjen e federatës për atë Edi Reat si trajneri kombëtares, dhe do të lexojmë natyrisht edhe komentet e tyre. Por duke qenë se ti e bën, me siguri do të na bësh një analizë shumë teknike e tjera si këto. Në atë impaktin e parë, në atë konferencën e parë, për shtypja i pati, si t'u duk, si çfarë ajri absolutisht e para punës, po e lë totalisht po e anashkaloj pjesën teknike, po them vetëm atë pjesë që i duhej realisht Shqipërisë në këto momente, që të gjithë e kanë kuptuar, lojtarët e kanë pranuar, ka qenë pjesa për të rregulluar, për të rikthyer atmosferën pozitive, për të rikthyer atë shpirtin e grupit, dhe Reja ka mundësinë që ta bëj këtë sepse është një trajner i cili nuk ka më nevojë të afirmohet, ndryshe nga Panucci, është një trajner, është i gardës vjetër Reja. Pra e ka krijuar emrin e tij, e ka bërë punën e tij, ka punuar me Lazio, ka punuar me Napoli, me Atalanta në Serinë italiane, nuk ka nevojë që të vite Shqipëria për t'u afirmuar, te Shqipëria Reja do të vitë thjesht për të rikthyer atë qetësinë dhe për të nisur ndoshta ciklin e radhës pas kulmit që arriti kombëtare shqiptare në kualifikueset e Euro 2016, Reja mua më duket pak a shumë një trajner i ngjashëm me Oto Baric, i cili erdhi te Shqipëria në një moshë madhore, të gjithë patën dyshime, të gjithë ishin skeptik, por Reja besoj që do të bëjë të njëjtën punë dhe do të ketë të njëjtën mundësi që ta riformatoj këtë skuadër, të japi kësaj skuadër karakterin, që të rigjej identitetin. Të shikojmë vërtet, mezi po presim që t'i shohim edhe në fushë dhe shpresojmë natyrisht në një ndryshim komplet të situatës për kombëtarin tonë. Mirë, atëherë të japim linjën për ta informuar më tej. Ne do të qëndrojmë te sporti, te futbolli, te Europa League. Një prej sfidave më të rëndësishme në Europë gjatë kësaj jave ka qenë ajo ndërmjet Napolit dhe Arsenalit, një duel, një finale e parakoshme në Europa League, e cila është fituar 0-1 nga Arsenali pas fitores 2-0 në takimin e parë. Alexander Lacazette, njeriu që vulosi sfidën në San Paolo në minutën e 36 në një goditje të jashtëzakonshme dënimi, sulmuesi francez ka shënuar në këtë mënyrë ndaj Liverpoolit, Atleticos Madridit, Manchester Cityt, Manchester United dhe Tottenhamit, ndërkohë që ka dhënë asist kundër Chelseait dhe Liverpoolit. Ky është pikërisht një lojtar për sfida të mëdha. Napoli pas barazimit me Paris Saint-Germain në Champions dhe pas i fitoi me Liverpoolin, humbet për herë të dytë në shtëpi në këtë sezon. Më parë kishte dalë vetëm Juventusi të fitonte në San Paolo, cilësoheshin super favorit italianët, por shumë i merituar kualifikimi i topçimeve të Unai Emery. Te takimet e tjera të Europa League spikat fitoria 2-0 e Eintrachtit të Frankfurtit përballë Benficës. Ndeshja e parë kishte përfunduar me rezultatin 4-2 për portugezët, por gjermanët arritën që me 2 gola të shënuar të përmbysnin gjithçka, të kualifikohen pas barazimit të
të përgjithshëm 4-4, por fal 2 golave në fushën kundërshtare. Në këtë mënyrë, talenti Joao Felix kthehet në shtëpi pavarësisht se shkruajti historinë në takimin e kaluar, duke u bërë lojtari më i ri, i cili shënon 3 gola në turneun e Europa League. Në takimet e tjera, Chelsea bëri detyrën përballë Slavia së Pragës duke fituar 4-3, ishte praktikisht i kualifikuar Chelsea prej fitores në ndeshjen e parë, ashtu si edhe Valencia, që fitoi në fushën e Villarrealit, ndërkohë që fitoi 2-0 edhe në takimin e kthimit. Dhe tani mund të jepim edhe një sy tabelës gjysmëfinale, është shumë interesante sepse Arsenali do të përballet me Valencia, ndërkohë që Eintrachti i Frankfurtit do të luajë përballë Chelsea-t. Sfidat gjysmëfinale do të luhen në data 2 edhe 9 maj, ndërkohë që finalja e madhe do të luhet më 29 maj në stadiumin olimpik të Bakus në Azerbajxhan. Është interesant fakti sepse ashtu si në Champions League, ku mund të kemi një finale të gjithën angleze, edhe në Europa League mund të kemi një finale angleze me Arsenalin dhe Chelsea, të cilat pritet të duelojnë për trofeun. Kjo ishte gjithçka për sa i takon kësaj hapësire të parë sportive. Blendi dhe Ulona, linja është sërish për ju. Shumë faleminderit Real për gjithë informacionin nga bota e sportit dhe këto ndeshjet e Europa League dhe pastaj mbajtjes në fazën tjetër gjysmëfinale. Ne do të kthehemi tani nga historia, zonja Zotrin, me një vështrim pas në kohë, në atë që e quajmë kjo datë në histori, bëhet fjalë për 19 prillin sot. Shohim se çfarë ka ngjarë ndër shekujt e vite në këtë kalendar të këtij momenti. 1824, Lord Byroni vdes në atë që tashmë është Greqi, ku kishte shkuar për të mbështetur luftën greke për pavarësi nga perandoria osmane. Edhe sot, ai konsiderohet si hero kombëtar grek. Historia e Byronit është plot skandale, udhëtime egzotike. Jeta e tij pompoze la përshtypje të thella dhe emri i tij filloi të nënkuptojë njeriu e ndërlikuar, romantik, me shpërthime krijuese dhe shije intriguese në veshje dhe muzikë. 1882 ndahet nga jeta Charles Darwin, zhvilluesi i teorisë së evolucionit. Darwini punoi mbi teorinë e tij për 20 vjet. Në vitin 1859, Darwini botoi mbi origjinën e llojeve nëpërmjet selektimit natyror. Libri ngjalli debate të ashpra, sepse zgjerimi logjik i teorisë së tij nxiste idenë se Homo sapiens ishte thjesht një formë tjetër kafshe dhe njerëzit mund të kenë evoluar nga majmunët. Darwini u sulmua ashpër veçanërisht nga kisha. Megjithatë, idetë e tij filluan shpejt të merrnin terren dhe sot janë po aq konvencionale. 1897 zhvillohet maratona e parë e Bostonit, frymëzuar dhe organizuar nga atletët amerikanë të sapo kthyer nga lojrat e para olimpike në Athinë. Maratona ishte garë vetëm për meshkuj. Gratë nuk u lejuan të hyjnë në garën e Bostonit zyrtarisht deri në vitin 1972. 1975 India lëshoi satelitin e parë, Aryabhata. 1999 Bundestagu gjerman u kthye në Berlin. 2005 Kardinali Josef Ratzinger i Gjermanisë zgjidhet pap dhe merr emrin Papa Benedikti i 16. Ai befasoi botën kur më 28 shkurt 2013 dhe dorëheqen. Benedikti është i vetmi pap me patent piloti. 2013 u arrit marrëveshja e parë lidhur me parimet e qeverisjes dhe normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. 1979 lindi Kate Hudson, aktore amerikane. 1987 lindi Maria Sharapova, teniste ruse, e vetmja në mesin e sportistëve rus, e cila ka luajtur në 7 finale të Grand Slam në ndeshje individuale dhe ka fituar 4 prej tyre. 1985 lindi në Mitrovic futbollisti Valon Berhami, nga prindër që emigruan kur ai ishte vetëm 5 vjeç. Ai është pjesëtar i kombëtare zvicerane që nga viti 2005 dhe ka luajtur 53 ndeshje, duke e përfaqësuar atë në 2 kupa bote dhe në 1 evropian. Jemi sërish së bashku, ora 7:21 minuta, jemi drejt për drejt nga dy CNN në Dita Jonë dhe është momenti tani për të hedhur një vështrim dhe në ikën kohën, ka 20 minuta. Edhe një vështrim tek mediat online për të parë se çfarë ka interesante dhe ku ju mund të klikoni dhe të informoheni. E nisim si për herë me faqen kryesore të a2cnn.com dhe siç e shikoni në qendër të vëmendjes Rama ftesë PD-s
ftesë PD-s rrugore. Pra kështu e ka cilësuar ai dje në kuvent, keni vendin tuaj vëzhgues në reformën zgjedhore. Pra është deklarata ndër të tjera e fjalimit që kryeministri Rama mbajti dje në parlament. Por mund të lexoni gjithashtu, Berisha në kundërsulm kërkon lek nga Rama. Venezuelë SBA, superstrada e kokainës. Mund të lexoni gjithashtu Gudar Beqiraj, Calja nuk po merr shpërblimin që i takon. Dopingu, Calja, na duhet të bëhemi edhe kimist. Pra, këto janë deklaratat që kanë ardhur dje në emisionin I Ftuari, ku peshngritësi Calja ka qenë përballë Endri Gjafos. Mund të lexoni gjithashtu nga sporti, Materazzi thumbon Juven nga Tirana, edhe ata mund të fitojnë një ditë Champions. Ndër të tjera i ka thënë, keni kombëtare cilësore, Reja pjesë e gardës së vjetër. Liria e medias, Qipa, kryeministri pjesë atyre që e intimidojnë. Dëshmi të gjalla, kujtimet e një jete në një ekspozitë si e lek tasit. Mund të lexoni gjithashtu arrestohet 37 vjeçari brenda katedrales ikon të New York me bidon benzine. Mund të lexoni sërish nga politika, Basha largimi Ramës, kushti pa negociueshëm. Do të pamundsojmë zhvillimin e zgjedhjeve. Pra kjo është deklarata që Basha ka dhënë dje mbas mbledhjes së kryesisë së parlamentit. Rikthehemi sërish tek I Ftuari, pra dhe tek peshngritësi Calja, syninim medali në lojrat olimpike, dhe mund të lexojmë sërish gazetari Hoxha, nuk jam vrarë gazetar, por jemi shumë pranë. Pra këto janë disa prej titujve kryesor në A2 CNN, por natyrisht edhe kronikat e plota dhe gjithçka që transmetohet në ekranin ton mund ta gjeni në faqen ton online dhe të informoheni. Shumë mirë, do të shkojmë tutje tani të shikojmë në faqen kryesore të Panoramës, titujt e fundit që janë hedhur në këtë gazetë në versionin e saj online. Një tjetër debat, po themi jashtë standardit që vjen në faqet e para, je idiot politik. S'të vjen turp që del në ekran, është analisti që ka bërë për ujë të ftohtë deputetin Gjoni, pra një analisti Ervis Iljazaj ka debatuar në emisionin Open me deputetin e ri të LSI-s, Ralf Gjoni, duke mos kursyer as fjalët për ta ofenduar atë. Kjo gjua e ofendimit duket sikur nuk e di, po e papranueshme në këto ditë në media sidomos, edhe për shembullin që jep. Si nisën shantazhimet për të dhënë dorëheqje. Rektori I pezulluar Mynir Koni flet me emra, është rektori I pezulluar nga detyra në Universitetin e Tiranës, Mynir Koni, I cili tregon arsyet pse e kanë pezulluar nga Ministria e Arsimit. Jeni qesharak dhe nuk përfaqësoni askënd. Ervin Saliani tallet me Ralf Gjonin. Ish deputeti I Partisë Demokratike Ervin Saliani është tallur me deputetin e ri të ardhur nga listat e LSI-s në Tiranë në parlament, Ralf Gjoni. Gazetari, policia më hodhi granate këmbët, më shkaktoi probleme me dëgjimin. Kjo është një tjetër që mund të lexoni tek Panorama sot mëngjes. Gjithashtu, deklarata e fortë, brenda 2-3 ditësh do të gjenden paratë e grabitura në Rinas në vorbullën e groshëve, ku do të zbulohet dhe sasia. Ka qenë ish kryeministri Sali Berisha pra që ka bërë këtë deklaratë të fortë, ku thotë se miliona do të gjenden brenda 2-3 ditësh. General Parlaku mbush 100 vjeç, film për jetën në luftë, diktaturë dhe demokraci, një shkrim nga Aristid Lumezi pra në faqet e Panoramës, dhe e fundit që lexojmë këtu, Parti të Rrugës, kryemadhi nga që është nën presion, Rama ka zgjedhur sinonimin e gabuar. Kjo është gjithçka që do të lexojmë tek kjo e përditshme, do të shkojmë tani në një tjetër media. Eci më tej për të parë dhe titujt kryesor në gazetën shqiptare dhe se çfarë sugjerohen pra në faqet e para të saj. U vjen radha mediave online, Rama I paralajmëron, boll na u futët në shtëpi. Pra është ky një shkrim që e gjeni tek gazeta shqiptare, ku ndër të tjera mund të lexoni unaza e madhe 10 milion euro për pronat që merr rruga. Miratohet kuota për vitin 2019, kriteret që duhen plotësuar. Qeveria 109 milion lek për komunitetet fetare, pra është ky një tjetër shkrim që vjen në gazetën shqiptare, rimbursimi të TVSH-s, bizneset që do të kenë prioritet dhe gjithashtu tatimet 30 prilli, afati fundit, penalitetet për shkeljet dhe 1 miliard euro mblidhen për Notre Dame, Mehmeti. Turp, fëmijët po vdesin urije. Pra është ky edhe reagimi I tij në lidhje dhe me donacionet që janë bërë për të shpëtuar dhe për të ngritur në këmbë Notre Dame. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni në faqen online të gazetës shqiptare. Eci më tej. Okej. Shkojmë tutje, shikojmë titull kryesor tek shqiptare.com tani në mëngjes. Basha është në faqen kryesore të kësaj gazete. Nuk do të lejojmë zhvillimin e zgjedhjeve, dialog vetëm me largimin e Ramës. Hajdari në krye të grupit demokrat marrin pjesë në zgjedhje. Tani më pra janë krijuar dy, si thua, Parti Demokratike, njëra brenda parlamentit, e udhëhequr nga Rudina Hajdari, e cila premton se do të marrë pjesë në zgjedhjet e qershorit, pra 30 qershorit, ndërsa
Tjetra Partia Demokratike, ajo që ka braktisur parlamentin, thotë se jo vetëm që s'do të marrë pjesë në zgjedhje, por do të pamundsoj që njerëzit të votojnë në datën 30 qershor. Lideri aktual pra demokrat Lulzim Basha tregohet i vendosur që të pengojë zhvillimin e zgjedhjeve lokale të qershorit të 2019-s, duke thënë se PD-ja do të pamundsoj çdo krim tjetër elektoral mbi shqiptarët, pra e në tjetër mënyrë do të pamundsoj që ata që duan të votojnë të shkojnë dhe të ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese. Kjo është një çështje tepër delikate. Kriminaliteti, Leshaj, Veliu kreu i Shish zbarkoi në Vlorë 19 minuta në prefekturë, është një nga titujt e aktualitetit tek shqiptaria.com. Megjitashtu, vakancat në drejtësi, një grup ish prokurorësh rikthehen në sistem ja dhe emrat e tyre. Do t'i legalizonin ndërtimin pa leje me para, bie në pranga 2 mashtrues në Tiranë, është një tjetër titull që lexojmë atje. Ndërkohë, e rënd, gazetarja, do të kemi një 97 të dytë. Berisha, për votën e lirë, ja vlen, një 97 të dytë, ka deklaruar ish kryeministri, dhe më tutje pasaj lexojmë një linjë ajrore low cost midis Tiranës dhe Riyadit për gjithë të apasionuarit drejt Arabisë Saudite. Mirë. Kaq nga shqiptaria.com, do të shkojmë tani te një tjetër media, shohim disa nga titujt që janë të parë tek Java News. Po, jemi tek Java News dhe shikojmë faqen e saj kryesore. Vizat, vëmendjat e Shqipëria, por Dash akuzon bandat holandeze të drogës bëjnë kërdin. Pra është ky dhe lajmi i parë që vjen në Java News. Kundër të tjera mund të lexoni. Basha në zgjedhje vetëm pasi të krijojnë kushtet, dialog pas largimit të Ramës. Dëmshpërblimet për Unazën Veliaj, s'ka arsye që 1 milion banor të pengohen nga 10 militant. Mund të lexoni gjithashtu rezoluta e Hollandës, senatori francez, vendimi i anshëm s'ka ndikim në Bruksel. 3 aleat të Bashës kërkojnë mandatin, ku vendit i shtohet edhe një tjetër ballis. Holanda, Rama, me Europën jemi mësuar, por në habit festa e neveritshme e PD-s dhe LSI-s. Opozita të dialogoj mes vetes dhe me qeverin, presim të shohim, ta shohim në zgjedhje, janë këto deklaratat që Soreka ka bërë dje pra pikërisht në komentet që ka bërë në lidhje me krizën politike në vend. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni në faqen kryesore të Java News dhe të titujt e saj më të rëndësishëm. Ecim më tej dhe shikojmë një tjetër media online në këtë moment. Patjetër do të shohim Monitor në këtë moment e zonën Zotrin dhe fokusin tek ekonomia që kjo media ka në qendër. Bizneset italiane dynden në Shqipëri pas shtrëngimit fiskal në Itali, është titulli i parë që lexojmë. Ndërkohë përdorimi i paras elektronike zgjerohet me 22.2% gjatë 2018-s. Bëhet fjalë pra për të dhënat zyrtare të Bankës së Shqipërisë që tregojnë që më shumë po përdoret ajo që i referohemi ndryshe dhe si plastika, pra kartat e kreditit apo të debitit. Ballkani perëndimor vijon të jetë rrugë preferuar për emigrantët. Shqipëria zbuloi 279 hyrje në vitin 2019. Shkojmë tej tek Monitor dhe lexojmë Eurostat për Shqipërinë. Rritja e çmimeve në mars u udhëhoq nga hotelet dhe restorantet, ushqimet dhe qiraja. Këto janë pra dhe zërat kryesorë të rritjes. Ndërkohë, autostrada që lidh Prishtinën me Shkupin hapet në muajin maj, tjetër lajm i mirë pra për ndërlidhjen mes shqiptarësh në Shkup dhe në Prishtinë. Lexojmë të fundit nga vendi, furnizimi me ujë në zonat rurale, Gjermania 42 milion euro të tjera, nënshkruhet marrëveshja midis pra ministres Balluku, shohim atje, dhe ambasadores gjermane këtu në Tiranë. Fikja e transmetimeve analoge, ku vendi ama 3 detyra për të menaxhuar procesin, dhe e fundit që lexojmë tek Monitor, regjistri rajonal i Ballkanit Perëndimor Bergj, së shpejti edhe Shqipëria. Mirë, ecim më tej për të parë në këtë moment, shikojmë, besoj jemi tek reporter.al dhe faqja e saj kryesore në këtë të përditshme, emërimi i sui generis, KLP dhe KPK luajnë ping-pong me vettingun e Bledar Valikajt. Emërimi i diskutueshëm i bashkëshortit të deputetës së Partisë Socialiste, Ermonela Felaj, nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, ndiqet nga vakumi ligjor për rastet e ngjashme, duke e bërë atë ndoshta të vetmin prokuror në Shqipëri që nuk ka kusht t'ia bëjë vettingun. Pra, është ky shkrimi kryesor që vjen në reporter.al, ku ndër të tjera mund të lexoni nga vendi. Skeda e pasurisë së deklaruar, Xhe Bekteshi, kandidat për gjykatën kushtetuese. Drejtuesja e prokurorisë së Korçës, Dorina Theodori, përballet me vettingun. Kolegji shkarkon gjyqtarin Astrid Faqolli nuk justifikon pasurinë. Mund të lexoni gjithashtu nga rajoni, Kosova zgjeron hetimin për vrasjen e Oliver Ivanovicit. Mund të lexoni të mbjetuarit e masakrës së Tërnjes druajnë se gjykata serbe nuk sjell drejtësi. E mbjetuara e përdhunimit në Kosovë kërkon drejtësi për viktimat. Këto dhe të tjera mund t'i gjeni në faqen online pra të reporter.al, janë këto shkrimet që vijnë pikërisht në këtë moment në këtë media online.
Mirë, do të ecim më tutje, shikojmë edhe disa prej titujve kryesor tek koha.net në këtë moment, këta vijnë nga Kosova, zonë zotrin. Tahiri thotë se ligjin për qeverinë nuk do të ketë më shumë se 16 ministri, pra kufizim i numrit të ministrive në qeverinë e Kosovës, ndërkohë roli OSBE-s në veri i domosdoshëm për shkak të rrethanave politike, në një tjetër titull nga politika atje. Franca falenderon Kosovën që e mbështeti për Notre Dame. Agani, subjekt i drejtësisë selektive. Studentët e juridikut shkëlqejnë në garën për të drejtën ndërkombëtare lënë prapa top universitete. Presionet e SBA-s dhe Gjermanisë ndaj Serbisë për ndalimin e lobimit për çnjohje. Pra, Serbia lobon për çnjohje të Kosovës dhe SBA e Gjermania i kërkojnë ta ndalë këtë praktikë. Studentët e juridikut shkëlqejnë, pra, këtë e lexuam më njëherë, sovraniteti i dyfisht refuzohet edhe në Kosovë, edhe në Serbi, ndërkohë që lista serbe aplikon për zgjedhjet në veri pak orë para se të mbyllet afati. Serbët do të marrin pjesë në zgjedhjet e veriut, më në fund kanë vendosur. Kaq për nga koha.net për ditën e sotme, do të shikojmë shumë shpejt edhe disa nga lajmet tek cnn.com dhe mund të shohim për shembull se në qendër të vëmendjes atje është raporti i zotit Robert Mueller, i cili tani më është bërë publik dhe është duke u qëmtuar nga mediat amerikane për nxjerrë atje detaje, të cilat janë me të vërtet pikante nga jeta dhe puna e presidentit Donald Trump dhe njerëzve që i kanë qëndruar pranë. Gjithashtu, inteligjenca amerikane, pra shërbimet sekrete amerikane, besojnë se çfarë ka ndodhur në Korenë e Veriut ka qenë një testim i armëve. Më shumë detaje mund gjeni tek cnn.com. Gjithashtu shohim se si në Kinë janë duke përdorur trollët e internetit për të abuzuar me kritikat e qeverisë kineze jashtë vendit. Këto dhe tjera mund t'i gjeni tek faqja kryesore e cnn.com. Mirë, në rregull, gjithçka që ofrojnë mediat online në këtë moment, ne ja u servirëm ato dhe është momenti për të kaluar tani edhe tek fotot e një dite më parë, janë vërtet shumë interesante, ja vlen që të shikojnë. Dhe më pas do të jemi në studio për të qenë edhe me kolegen tonë, me Rosalba. Rosalba Bedo na vjen nga Parisi, zotrin, na sjell atë atmosferë, pra të që përjetuar në këtë qytet, po themi rrezikimi për që mund të kishte qenë një katastrofë e shmangur fatmirësisht i një monumenti të kulturës e historisë franceze dhe të katolikëve, siç është Notre Dame, 850 vjeçare. Rikthehemi pas pak.
Dhe ja ku vim bas këtyre majmunëve këtu në studio, nga kopshti zoologjik i Londrës. Zonë Zotrin, do të lëm Londrën, do të shkojmë në Paris, edhe pse jemi në Tiranë, kjo është pak e çuditshme në tingëllim, por është pikërisht kështu. Sepse për 3 ditët që sapo kaluam, Rosalba Bejdo e Adysienen ishte në Paris për të përcjell drejt për drejt në ekranin ton edhe ato ndjesi të këtij qyteti pas asaj djegjeje të katedrales që na mori vëmendjen që të gjithëve. Rosalba, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Rosalba, kënaqësi që të kemi në studio dhe aq më tepër pastaj mbas atij raportimi live që ti bëre, me siguri Adysienen ishte vetmja media shqiptare që gjendej atje në krah të shumë mediave tjera, apo jo? E vërtet, unë ndjeva e nderuar për këtë fakt. Në krah tim ishin mediat më prestigjioze ndërkombëtare dhe unë ndjeva vërtet e nderuar që isha përfaqësuese Adysienen në një televizioni shqiptar krah gjithë këtyre mediave prestigjioze. Rosalba, ti mbrite një ditë me një ditë pas, apo kishte ndodhur një ditë pas, po, diçka 24 orë. Si e përjetove, domethënë, sepse ne kemi parë pamje që ishin vërtet shumë mbreslënse, po kur e shikon atë ndërtesë gjigande me atë histori që ka dhe e shikon ashtu të shkrumbruar, çfarë ndjesie? Realisht Aulona, ne vendojmë edhe një natë më parë ngjarjen e transmetuam live nga Adysienen. Flakët ishin vërtet monstruoze, ishin flakë gjigande. Kisha kohë që nuk shikoja gjatë mbulimeve që i kam bërë ngjarjeve ndërkombëtare flakë të tilla. Ishte pa imagjinueshme që një ndërtesë si Notre Dame të përfshihej nga flakët në atë lloj mënyre. Dhe realisht mendova që do të shija një katedrale të rënuar, të gjymtuar rënd. Megjithatë katedralja është aq e bukur dhe edhe ashtu siç ishte e djegur, e cënuar pa atë kullën me maj karakteristike, pa çatin e saj, me thënë të drejtën nuk dukej edhe aq keq, sërish për francezët që janë mësuar të shohin me të gjithë shkëlqimin e saj katedralen, ndiheshin ende të dëshpëruar. Megjithatë mua më bëri përshtypje se një natë më parë flitej që katedralja mund të rënohej totalisht, madje thuhet që është shpëtuar për 30 minuta diferencë, 30 minuta kanë bërë diferencën dhe katedralja do të ishte shembur. Do të ishte tragjike nëse do të kishin rënë këmbanat, pasi ka një peshë të madhe dhe nëse këmbanat do të ishin shembur. Këmbanat është 13 tonë. 13 tonë. Ja, ku po shikojmë ndërkohë edhe ato flakë që vërtet ishin. Po bëhet fjalë për sepse është kjo struktura prej druri e cila i mban këmbanat, janë brenda kullave, ka një strukturë druri. Dhe ajo ishte pjesa më e vjetër e katedrales, është 850 vjeçare. Kanë qenë 20, po lexoja që kanë qenë 20 zjarfikës me atë pjesë të strukturës që bën të mundur dhe që thoshin që nëse 30 minuta më shumë do të kishte vazhduar flaka, do të kishin rënë këmbanat, dhe rënia e këmbanave do të kishte shembur kullat ato, si thua, kullat kryesore, veriore dhe vajse. Kjo do të bënte që gjithçka të sheshohej. Kjo ishte tragjike, e vërtet, dhe prandaj dëmet e brendshme ishin më të mëdha se sa ato në pjesën e jashtme, sepse pjesa e brendshme ishte me strukturën prej druri, e cila ishte dhe ajo që mori flank dhe ndikojnë për hapjen e menjëhershme të flakëve. Çatia që quhej pylli. Çatia që quhej pylli dhe francezët ishin shumë krenar për atë, pasi ishte një karakteristike veçantë e katedrales dhe tani mendohet që tani që po flitet për rindërtimin, do të jetë pikërisht kjo pjesë e vështirë, pjesa prej druri, ajo ishte edhe pjesa më e vjetër 850 vjeçare, ishte ndërtuar me dru super të lartë, të cilat tani më nuk gjenden më në Francë, dhe kjo është pikpyetja që ngren tani edhe arkitektët. Pra cili është materiali apo? Cili është materiali që do të përdorim dhe ku do të gjejmë pemë kaq të larta. Megjithatë, duke konsideruar zhvillimet e teknologjisë të 850 vjetët e fundit. Po, megjithatë edhe ai druri ka patur një arsye. Ekziston frika, në Francë nuk ka, megjithatë mund të ketë në Europë. Po kjo nënvizon të ndryshimet klimatike në një mënyrë. Pra bëhet fjalë për 850 vjet. Bëhet fjalë për 850 vjet. Megjithatë duke konsideruar sensibilizimin e madh, u mblodhen për 24 orë, u mblodhen 800 milion euro. Mendoj që nuk do të jetë probleme dhe të gjenden drurët e përshtatshëm për ta rindërtuar katedralen. Megjithatë janë të shumë sepse unë pata mundësinë të diskutoja
edhe me ekspert. Takova një arkitekt i cili kishte studiuar në Paris dhe kishte mbërritur posaçërisht për të parë katedralen nga një qytet i Parisit me tren. Jam shumë i prekur, tha, pasi gjatë studimeve, tha, ka qenë një frymëzim për mua, është një nga godinat më karakteristike të Francës, më karakteristike të stilit gotik, më përfaqësuesja, tha ai, dhe ndihem vërtet i dëshpëruar që e shoh kështu sot, dhe sipas tij, sepse ai në studimet e tij ishte bazuar pikërisht te katedralja, sipas tij do të ishte vështirë që të rindërtohej me origjinalitetin e saj, me të gjitha karakteristikat autentike. Megjithatë, ishte optimist për faktin që me teknologjitë moderne mund të ketë disa vlera të shtuara katedralja dhe pse jo të mos e modernizojnë. Opinionet janë të ndara për këtë, pasi mendoj me që erdhi puna këtu, le ta bëjnë të tillë që të mbajë 850 vjet të tjera. Le të mos vetëm riparohen për aq, por edhe të përforcohet për. Ndoshta kjo do të marrë vlerë për ata që do të vinë mbasë, ndoshta po për ne që ishim mësuar për ta parë dhe për të menduar që sa vite e sa koka do bëjmë si do bëjmë. Në fakt parisienët ishin shumë të prekur. Unë pash edhe 48 orë më vonë të nesërmen kur largova, emocionet ishin të mëdha. Kishte një dyndje të madhe Parisi. Unë kam qenë herë tjetër në Paris, nuk e kisha parë kurrë, me një fluks kaq të madh gazetarësh dhe njerëzish, ishte vështirë të gjeja akomodim. Ishte vështirë kjo anë, kishte anën e saj të mirë, nëse mund ta quajmë kështu, kjo tragjedia, apo jo, sepse të paktën pati vëmendjen Parisi, qoftë me turistët, në moment jo shumë pozitiv, jo, nga vëmendja, megjithatë, në moment jo pozitiv për të, le të themi, sepse nuk është momentet më të mira dhe që mund të vizitohet. Kam shkuar tek Notre Dame, shumë turist, shumë njerëz. Domethënë, ashtu ka qenë gjithmonë në një turm e karretuar. Por ishte e vështirë të gjeje një kënd ku mund të xhiroje, ishte vërtet e vështirë. Përveç prania e mediave ishte jashtëzakonshme dhe më rastisi më bëri përshtypje se francezët mbahen si popull i ftohtë dhe nuk isha rastisur që të kisha kaq shumë buzëqeshje, mikpritje, afroheshin dhe pyesnin. Ndjenin përkrahje. Edhe pyesnin nga keni ardhur, a mund t'ju bëjmë një foto, keni ardhur nga Shqipëria për të mbuluar ngjarjen, vërtet e jashtëzakonshme, ju falenderoj që po i kushtoni vëmendje, ndjeshin krenar për faktin që gjithë bota kishte zbarkuar në Paris për të përcjellë pra atë që po ndodhte me Notre Damin. Ju jam kurioze dhe arsyeja është shkuptuar vërtet pse ndodhi gjithçka? Shkaku cili ishte? Unë kam lexuar këto ditë që ka pasur spekulime që ka qenë zjarrvënie e qëllimshme, po qarkullojnë gjithë farsoj teorish në rrjetet sociale. Megjithatë, autoritetet franceze po i mëshojnë faktit që deri më tani pista më e mundshme është të ketë qenë një ngjarje aksidentale. Orët e fundit ka thënë prokurori francez që nuk përjashtojmë asnjë pistë, megjithatë hipoteza jonë më e fortë është që të ketë qenë aksidentale. Në fakt po shërtohet mundësia një qarku të shkurtër. Edhe fakti që godina ka qenë në rekonstruksion, nuk lexoja pak njërin, kam përshtypjen The Times apo New York Times se kishte dje që tregonte se edhe kam parë mbulimi i shtypit jo francez, ka qenë gjithsesi shumë i detajuar me plane, me grafika që tregojnë me imësi se çka ka ndodhur, por ata thonin se godinat janë më të rrezikuara gjatë rekonstruksioneve, sepse ka shumë materiale që mund të ndizen, ka boj, ka benzinë, ka gjëra që janë vërdall dhe këto kur rekonstruksiohen duhet patur shumë kujdes. Dhe megjithëse thonë ka qenë një aksident. E vërtet, ka qenë një aksident. Por pa, më qemi këtu që në New York ka qenë dikush që ka dashur ta riprodhoj, po themi, katastrofën me bidonat e benzinës brenda katedrales së Shën Patrikut, që do të ishte Notre Dame i New Yorkut, nëse New Yorku do të kishte një. Edhe ajo një katedrale shumë e bukur atje, por një person është kapur dje me 15 litra benzinë brenda në katedrale. Sa nga kjo benzinë e derdhën dyshemet për ta kthyer këtë në një lojë. E çuditshme se si reagojnë njerëzit në situata të tilla. Unë do të thoja që edhe nga intervistat që kam bërë atje, unë intervistova edhe një punonjës shqiptar në bashkinë e Parisit. Olsi Baze. Olsi, po. I cili më dha informacione shumë të vlefshme.
e pyeta lidhur me premtimet e Emmanuel Macron për ta rindërtuar katedralen për 5 vjet, ai tha është absolutisht e pamundur, është thjesht një mesazh shpresdhënës për popullin francez, do të jetë e pamundur që katedralja të rikthehet në gjendjen e mëparshme për 5 vjet, do të duhen dekada që katedralja Notre Dameit të rifitoj shkëlqimin e saj të dikurshëm. Mësova gjithashtu se ekspertët ishin lejuar të hynin në godinë shumë orë më vonë, pasi godina u konsiderua e rrezikshme dhe rrezikohej nga shembja për 48 orë, ishin vëretur paqëndrueshmëri dhe ekzistonte frika. Edhe zjarfiksit të cilët hynë për të shpëtuar kryeveprat që gjendeshin atje kanë vepruar me shumë kujdes dhe kanë rrezikuar jetët e tyre në një farë mënyre pasi ishte shumë e rrezikshme. 400 në total. 400 në total. Neve mundëm edhe më pas të filmonin. Fillimisht në katedrale jashtë, shikoje zjarfikës vetëm rreth katedrales, perimetrit të sigurisë, ishin pozicionuar forcat xhandarmerie, policë, kishte zjarfikës. Nuk të lejonin të afroheshe, mediat nuk u lejuan të hynin në ishullin, mund të qëndronin vetëm jashtë Ile de la Cité. Megjithatë, më vonë, vetëm disa orë më vonë, mundën të shiheshin vinxhat teksa ngrinin zjarfiksit që inspektonin zonën e jashtme për fasadën e katedrales, u panë edhe sërish me pompa uji vazhdonin të lëshonin ujë në katedrale. Ishte një operacion shumë delikat, e kanë cilësuar zjarfiksit si më të vështirin dhe më delikatin të dekadave të fundit, ka qenë vërtet shumë i vështirë pasi rreziku për shembjet më teshme ishte rarë. Mitate, le të themi dhe të fundit që jo gjithçka është zhdukur dhe është shkrumbruar, nëse mund të themi kështu nga flakët, sepse mjaft vepra arti kanë shpëtuar fatmirësisht apo jo? Fatmirësisht, po pjesa më e madhe ka shpëtuar dhe kjo është e rëndësishme, 90% dhe kjo është gjëja më e rëndësishme. Quhet katedralja është jo vetëm qendra fizike e Parisit, pasi është pika zero e të gjithë Francës, nga aty fillojnë matjet, po është dhe qendra shpirtërore, ka një rëndësi shumë të veçantë, një simbolik të veçantë fetare dhe artistike, pasi aty edhe për francezët ateistë do thosha unë, kjo prapë është një katedrale e shenjtë në kuptimin historik të fjalës. Dhe prandaj u përjetua me kaq dhimbje zjarri dhe pati dhe spekulime që shfaqe Jezu Krishti atje pasi për shkak të rëndësisë që ka. Dhe katedralja brenda kishte vepra arti dhe relike me vlerë të paçmuar, do të thoja. Ajo fakti që ishte ajo kurora me gjemba Jezu Krishti. Pyetje të shpejta të fundit për ty? E para, media serbe, disa media serbe, jo media serioze serbe, po disa media serbe kishin shkruar që katedralja u doq për shkak se Franca njohu Kosovën. Dhe ky ishte një dënim nga po apo jo, e vërtetë. Realisht nuk e kisha dëgjuar Blendi, të thënë drejtën, në tabloidet serbe, po pas kanë arritur deri këtu që ka vërtet. Dhe ajo çfarë do të shënoj pak më parë. Mediat amerikane ishin habitur në fillim se si nuk kishte ndërhyrë me helikopter e me hedhje uji nga sipër, siç ata bëjnë shpeshherë. Siç sugjeroi Donald Trumpi që nuk humbrast për të dhënë mend edhe në këtë situatë. E vërtet, ai më mend edhe për zjarret në Kaliforni kur tha duhet që të heqim gjethet më shpesh siç bëjnë në Suedi. Edhe me këtë të bënin shakata, ai do të ishin gjethet më shpesh nga Notre Dame në thjesht, por pyetja është dhe ideja ishte se nëse do të kishin hedhur ujë, nëse do të kishin fikur shpejt, kjo do të kisha rrezikuar më pasaj që godina ishte shumë e rrezikshme dhe francezët ju përgjigjen menjëherë Donald Trumpit. Ishin bëj fjalë për Notre Dame, Blendi ishin mbledhur dhe ishin thirrur ekspertët më të rëndësishëm të gjithë Francës, të gjithë botës. Kështu që sigurisht i kanë shqyrtuar të gjitha mundësitë për të ndërhyrë. Ndërhyrja nga lart ishte shumë e vështirë, pasi do të rrezikohej shembja e godinës dhe prandaj kanë ndërhyrë vetëm nga toka. Megjithatë, do të thoja që kanë mbërritur pak me vonesë zjarfiksit. Dhe unë e pash vetë, trafiku në Paris është një çmenduri e vërtet dhe ka pasur vonesa në përmbërritjen e zjarfikësve në vendin e ngjarjes dhe kjo ka ndikuar se po të ishte ndërhyrë pak më shpejt mbase do të kishin më të pakta. Tre zjarfikës janë stacionuar gjithmonë në Notre Dame de Paris. Alarmi i parë ka në orën 6:22 minuta. Ata kanë kontrolluar, nuk kanë pasur sinjal zjarri. Nuk kanë gjetur zjarrin, e kanë quajtur alarm fals. Kanë ndihmuar që të evakuohen personat e pranishëm aty, ka pasur edhe një mesh dhe fatmirësisht nuk ka pasur asnjë të lënduar. Vetëm 40 minuta më vonë pastaj ka nisur zjarri dhe përhapja e tij ka qenë e jashtëzakonshme dhe shumë e shpejtë. Ka ndodhur gjithçka shumë shpejt. Megjithatë fatmirësisht kanë arritur të shpëtojnë pjesën më të rëndësishme të Notre Dameit dhe
ana më pozitive gjithsej. Më pozitive, pasi vërtet do të ishte tragjike Aulona, duke i lënë shakat me njanë, është një nga godinat më të rëndësishme dhe për historinë, jo vetëm të Francës, por edhe të gjithë Europës. Shumë e vërtet. Mirë, besoj që ti do të kesh mundësi, besoj që gjatë ditëve në vazhdim përgatisesh një speciale me gjithë këto materiale që kem mbledhur apo jo, sepse ke xhiruar mjaft bashkë me operatorin, mos e harrojmë. Eugerti Hoxha, i cili realizoi ka bërë një punë shumë të mirë. Bravo Gerti. Shumë mirë, bravo edhe ty. Komplimenta për punën. Zënë zotrinj, Roselva Bejto nga CNN, e cila na përsolli ngjarjet në Francë drejt për drejt që nga kryeqyteti i Parisit. Ne do të lidhemi edhe një herë me kryeqytetin e lajmeve këtu nga CNN, tek redaksia pra bazë ku ndodhet tani Erion Dushi, kolegu ynë, për fleshin e dytë informativ. Erion, linja është për ty. Faleminderit. Edi Rama përdori deputetët e rinj në parlament për të shtuar presionin ndaj opozitës që sikurse u njoftua pas ditën e dieshme nuk do të jenë pjesë e zgjedhjeve vendore, ndërkohë deputetja Rudina Hajdari dhe deputetët e tjerë u treguan të gatshëm të gjejnë kandidat për në zgjedhje. Kemi çfarë? Kemi një parti demokratike parlamentare, kemi edhe një parti demokratike rrugore. Me Partinë Demokratike Rrugore jemi gati të gjejmë mënyrën që të diskutojmë në një pit stop në parlament. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i dha këtë të njëjtë mandatin e deputetit 4 kandidatëve të rinj nga listat e Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim. Floriana Dimitri, Andi Përmeti dhe Erion Piciri morën mandatet e lëna nga deputetët e Partisë Demokratike në Gjirokastër, Korçë dhe Tiranë, ndërsa Eugen Bojaxhi mandatin e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Berat. Ndërkohë të tjerë kandidat kanë shfaqur interes për të bërë pjesë e parlamentit. Ata janë kryetarët e partive aleate me Partinë Demokratike, Zef Shtefni nga Partia Ora e Shqipërisë, Artur Roshi, kryetari i Partisë Balli Kombëtar Demokrat dhe Nikolin Staka i Lëvizjes Demokratike për Ndryshim. Hetimet e papërfunduara nga prokuroria mbi çështjen e shitblerjes së votës se janë bërë pjesë e një raporti paraprak të OSBE Odirit për zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Sipas këtij raporti, misioni do të sjellë një numër të lartë vëzhguesish. Në total 22 të tilla afatgjatë dhe 250 afatshkurtër për një operacion në shkallë të gjerë. Ata do të fokusohen tek dita e zgjedhjeve dhe procesi i numërimit, por raporti nuk le pa përmendur ndër të tjera edhe klimën e politizuar të momentit që mund të cënojë zgjedhjet e 30 qershorit. Një celular i gjetur në kroskotin e makinës që përdorën vjedhësit e parave në aeroportin e Rinasit mund të çojë jetuesit në zbardhjen e supergrabitjes. Deri më tani aparati celulari është nështruar disa ekzaminimeve, por për prokurorinë është mjaft e vështirë zbardhja e telefonatave, pasi aparati është model mjaft i vjetër dhe nuk ka të përfshirë sistemin GPRS. Në të njëjtën kohë të gjitha bankave të nivelit të dytë janë dërguar shkresa zyrtare për të mësuar shumën e eurove të grabitura, por shifra paraprake bën fjalë për 5.7 milion euro. Donald Trump nuk e pengoi drejtësinë. Nuk ka asnjë provë për bashkëpunim me Rusinë apo pengim të drejtësisë. Këtë e tha prokurori i përgjithshëm William Barr gjatë konferencës për shtyp, në të cilën njoftoi publikimin e raportit të Robert Mueller mbi bashkëpunimin e mundshëm të ekipit të fushatës së Donald Trump me Rusinë në zgjedhjet presidenciale të 2016-s. Kopje të raportit prej 400 faqesh ju dorëzuan fillimisht Kongresit e më pas do të publikohen në internet me disa pjesë që do të jenë të mbuluara me bojë të zezë për të mbrojtur disa informacione të ndjeshme. Ishte gjithçka mbi informacionin. Nga unë Erion Dushi, mirupafshim. Faleminderit Erion për informacionet. Ndërkohë ne do të ecim më tej me ditën tonë. Jemi në orën 7:54 minuta, jemi thonë në transmetim të drejt për drejt. Dhe tani është momenti të marrim tjetër informacion të rëndësishëm, pam se si ishte moti në Shqipëri, shikojmë se si do të jetë në Europë dhe çfarë parashikohet për fundjavën. Absolutisht. Për këtë Tanja do të na riinformojë sërish për teleshikuesit që na ndjekin në këtë moment. Po, në fakt edhe Europa sot, por edhe për 2 ditët në vijim, pra për fundjavën, parashikoj që të jetë më një tablo të motit të kthjellët, kryesisht i kthjellët, do thosha, pjesa më e favorizuar sot edhe nesër është Europa perëndimore, veriu dhe qendra dhe pjesa më e madhe e Europës lindore, pra Europa veriore dhe qendrore. Prej disa ditësh ka qëndruar në kushte shumë të favorshme të motit, megjithatë nuk do të vijojë shumë gjatë kështu. Ndërkohë, kritë ndryshe paraqitet situata në Europën jugore, ku pjesa më aktive e atmosferës është në Gadishun Iberik, ai ka qenë 2 ditë më parë, por edhe sot, edhe në fundjavë, madje pritet që të dilën të fuqizohet dhe të ketë një intensifikim të rreshjeve në Gadishullin Iberik, kryesisht në zonat lindore të Spanjës, duke përfshirë dhe ishujt e Baleare, Majorka, Menorka dhe Ibiza, ku do të ketë vranësira të dëndura dhe stuhi të herpashershme me erë, breshër edhe rrebeshje shiu. Shumë më pak
reshje do të ketë në Europën juglindore, duke përfshirë dhe Ballkanin, pra vranësira të herpashershme, kryesisht gjatë orëve të mesditës dhe të pasdites, por shija do të jenë në zona të izola, kryesisht në ekstremin juglindor të Ballkanit, po ashtu pellgujt e Zi paraqitet me kushte të paqëndrueshme të motit. Për sa i përket temperaturave, temperaturat të shumë qartë edhe në imazhet tona që kemi një rritje të temperaturave pjesërisht në veri të Spanjës dhe kryesisht në pellgun e Mesdheut dhe në Mesdheun perëndimor, ndërkohë në pjesën tjetër të Europës temperaturat janë rritur para 4-5 ditësh dhe qëndrojnë thuajse konstante, lohatit e tyre nga dita në ditë janë shumë të lehta dhe do thosha të pandijshme, prandaj dhe europianët do të jenë sot dhe në fundjavë në kushte të favorshme të motit. E njëjta situatë është edhe në rajonin e Ballkanit. Ajo çfarë vlen të theksohet që sot edhe gjatë së shtunës kushtet e motit janë të njëjta, pra vetëm vranësirat e shira në gadishullin iberik, shumë pak në ekstremin juglindor të Europës, duke përfshirë dhe një pjesë e Ballkanit dhe territorin shqiptar ku nuk do të mungoj prezenca e rrebeshjeve të izoluara të shiut, ndërsa të dielën pasdite kemi një fuqizim të vranësirave në Europën jugore, pra në të dy ekstremet jugore të Europës, në të dy gadishut Ballkanë dhe gadishullin iberik, por një sistem i fuqishëm e vranësira pritet që të vi pas ditën e së dielës, duke u prishur dhe kushtet e motit britanikëve në ishujt britanik dhe gradualisht më pas në brigjet perëndimore të Europës dhe presim që javën tjetër ato të udhtojnë nga brigjet perëndimore gradualisht drejt më në brendësi dhe më në thellësi të kontinentit. Shkurtimisht për territorin shqiptar, fundjava do të jetë e ngrohtë, kryesisht e kthjellët, sigurisht që në orët e mesditës, pra në intervalin kohor nga ora 2 me orën 4-5, zonat lindore të Shqipërisë rrezikohen nga rrebeshja faqshkurtra ose disa momente, pra momente 10 deri në 20 minuta me shi të papërfillshëm. Kjo deri të dielën, kryesisht të dielën në mbrëmje dhe më pas kemi një ditë me vranësira dhe me rreshje pjesërisht në territorin shqiptar gjatë javës tjetër. Ky është informacioni i motit për kontinentin evropian, por edhe detajet për Ballkanin edhe për territorin shqiptar. Ju uroj fundjavë të këndshme. Faleminderit Tanja. Mirë, në rregull. Kujtojmë pak sa edhe pyetjen e ditës që kemi sot, apo sepse flasim për ju kemi pyetur për trajnerin Edi Reja, cili është mendimi juaj. Do të lexojmë disa nga komente, do të hedhim një vështrim tek trafiku, kemi kohë apo? Patjetër kemi kohë për një vështrim shumë të shpejtë të trafikut. Zonën Zotrin ka trafik në të gjithë Tiranën, mund të shikoni se ngarkesë shumë e madhe në Kamës, Kamza se mos dalja pra drejt veriut në Kamës shumë e ngarkuar, mund ta themi pra sot në mëngjes, kështu që nëse mund ta shmangni këtë segment, e t'i bini ndoshta nga autostrada në një mënyrë tjetër rrugës për në Lezhë apo Shkodër apo në atë drejtim të vendit, mundohuni ta shmangni sepse me vërtet shihet se është tepër ngadalë aty dhe do t'i kushtoj shumë minuta. Ndërkohë që rruga Teodor Keku ka ngarkesat e zakonshme, dalja nga Tirana është më e vështirë sesa hyrja përmes kësaj rruge pra Unazës së Re në atë zonë të Astirit siç njihet. Dritan Hoxha gjithashtu me vështirësi tani në mëngjes ndikon edhe rrugën Lord Byron për shkak ngarkesës. Don Bosco shikojmë të është ngarkuar për shkak ngarkesës në Unazë dhe Unaza e sipërme mund të themi pra përveç zogut Zi edhe Unaza e sipërme në zonën e stacionit trenit ka ngarkesa. Shohim se ka ngarkesë edhe në kryqëzimin e Unazës me rrugën Siri Kodra atje tek semaforët, pra shumë të kuqe që shfaqet. Rruga e barikadave tek gjimnazi Sami Frashi ka ngarkesën e zakonshme, sidomos pjesa për të vajtur drejt qendrës është më e ngarkuar, pak më e lirshme në qendër vajtja drejt Unazës, por kjo ndryshon kur afrohesh në Unazë, sepse tek semafori për dalë në Unazë pra ka të kuqe dhe ngadalësim. Rruga e Dibrës tepër ngadalt qysh nga ndarja me Unazën pra tek medreseja deri tek Nëntkaçet poshtë tek prokuroria e përgjithshme e gjithë rruga e Dibrës me ngarkesë, sepse ka një derdhje të gjithë banorëve të zonës sipërme të qytetit që vinë në qendër përmes saj. Shohim se ka ngadalësime tek qendra spitalore universitare Nën Tereza, tek rajoni policisë numër 4 në dentarja me rruga Urën, pra gjithashtu shohim vështirësi ka edhe në zbritjen nga fresku, siç mund ta shikojmë në hartë tani me ngjyrat. Janë tre rrugët që bëjnë zbritjen lindore, pra Kongresi i Manastirit, rruga e Dibrës dhe rruga Xhanfize Keku, ndër të cilat Xhanfize Keku paraqitet pak më mirë, siç mund ta shohim. Hoxha Tasim ka vështirësi. Unaza e poshtme në zonën e Ministrisë Punëve të Jashtme dhe Gjimnazit Ismail Qemali është shumë e ngadalt. Shohim se që nga Bryli deri tek semafori tjetër i rrugës së Elbasanit, zonja Zotrin, praktikisht është një zvarritje e makinave, kështu që nëse mund ta shmangni dhe atë bëjeni.
Në fund fare themi se dhe rruga Elbasanit ka vështirësitë e zakonshme të kësaj ore dhe e mbyllim këtu. Me thënë drejtën, më doa ta bëj shkurt, po ishte e pamundur sepse ka ngadalësime në shumë pjesë të qytetit që duhen shprehur. Mirë, shumë mirë. Ti deri në fund të sezonit jam e sigurt që do marrësh licencën për të drejtuar trafikun edhe pa. Je bër perfekt. Bravo. Bravo. Jo, vërtet kam zili një gjë që unë nuk. Unë e vlerësoj po. Mirë, gjithsesi. Kujtojmë edhe një herë tjetër pyetjen tonë në Facebook, pra nëse mendoni Edirea është trajneri i dur për kombëtarën, ndërkohë që do të lidhemi edhe me Eraldin mbas pak. Si thonë ato gocët ndonjëherë, është ai i duri apo i duri për tani? Nuk e di, ndoshta është i duri. Për shembull, Ermali thotë, ai e quan Edin Cio Edi, me të drejtë në fakt, se për shkak të moshës. Cio Edi thotë është trajner me eksperiencë, është fiks për ekipe të reja dhe nëse do të eci, shpresojmë që të eci dhe të bëjë shumë më tepër se sa ajo që bëri dhe Panucci me Shqipërinë. Dikush tjetër thotë Erioni do ta rrofej koha, thotë nëse është i duri apo jo, por ka dhe më pak optimist si Reno, i cili thotë për mua nuk është fitues. Në intervistat që Eraldi dhe Kristi kishin marrë, unë po e dëgjoja në dyshenen, të thoshte që edhe Edirea donte një angazhim jo po e quaj me kohë të plot, siç do duhej për një klub, kështu që diçka me kombëtarët ku ka më pak ndeshje edhe është diçka më lehtë për të, është siç u shpreh ai vetë e përshtatshme për të. Të shikojmë nëse vërtet do të na sjellë ato optimizmin e munguar. Por me që jemi te eksporti, qëndrojmë te eksporti, bëjmë lidhjen e dytë me Eraldin. Erald Kodelin është gazetari ynë i cili na informon dhe na jep të tjera. Dhe kam përshtypjen që ka të bëjë me vizitën e Materacit apo jo dje në Tiranë, i cili shprehur edhe për Marko Materazzi ishte në Tiranë, madje dinte që këtu në Dita Jonë do të bëj edhe pyetja ç'mendim keni dhe a është i dur i trajneri Edirea, dhe ai për Dita Jonë ndërhyri dhe dha mendimin e tij. Sipas Materazzit, Shqipëria ka marrë një trajner kompetent si Reja, i cili ka punuar shumë mirë te Napoli dhe te Lazio. Është një prej teknikëve të gardës së vjetër, por që e njeh mjaft mirë punën e tij. Ish kampioni i botës në vitin 2006, vlerësoi nivelin e kombëtarës tonë duke thënë se pavarësisht rënies në 2 vitet e fundit pas pjesëmarrjes në Europian, Shqipëria ka lojtarë cilësor që aktivizohen në liga të rëndësishme, madje edhe në serinë italiane. Ish interisti, fituesi i Championsit në vitin 2010 me Zikaltrit, foli edhe për dështimin e Juventusit në këtë sezon dhe fituesin e mundshëm të trofeut. Si tifoz interist që jam, nuk më vjen keq për eliminimin e Juventusit. Megjithatë mund të them që ndoshta edhe ata mund ta fitojnë një ditë. Barcelona mendoj që ka shanse të triumfojë në Champions sepse ka një skuadër të fortë, gjithsesi nuk do të jetë lehtë të kalojë Liverpooli në gjysmëfinale. Një sfidë që do të jetë mjaft interesante, tha Marko Materazzi, i cili mbrëmjen e djeshme ishte i pranishëm në Tiranë. Dhe do të qëndrojmë te Championsi, eliminimi i befasishëm Juventusit ka bërë që situata në kampin Bardezi të komplikohet, edhe pse gjatë kësaj fundjave ekipi pritet festoj titullin e 8 me radhë kampion të Italisë, festa do të jetë e trisht. Objektivi madhor në këtë sezon ishte triumfi në Europë, dhe për këtë klubi investoi duke afruar mbi të gjithë Cristiano Ronaldon. Pas humbjes me Juventusin ylli portugez, dështoi të kualifikohej në gjysmëfinalet e Championsit për të parën herë në 9 vjet dhe tashmë po mendon largimin. Sipas mediave italiane, edhe pse ka kontratë deri në vitin 2022, sezoni i ardhshëm mund të jetë i fundit për Cristiano Ronaldon te Juventusi me portugezin, i cili akuzoi skuadrën se nuk ka mentalitet fituesi në Champions. Futbolli ka treguar shpesh se sukseset nuk varen vetëm nga milionat e shpenzuara nga klubet. Rasti më i fundit vjen nga 2 skuadrat më të mëdha europiane si Manchester City, por edhe Juventusi. Të dyja këto ekipe kanë investuar miliona euro, Juventusi plot 200 kanë investuar miliona euro, 343 milionë euro në total, dhe nuk e kanë justifikuar qëllimin për të arritur te trofeu. Në krahun tjetër, Ajaxi me 50 milionë euro shpenzime dhe Tottenhami, ekipi që nuk investoi asgjë, 0 euro në merkato, tashmë janë në gjysmëfinale dhe vazhdojnë në ëndrrën drejt Championsit. Nuk kam parë kur një tuf parash që të shënoj gola, ka thënë legjenda holandeze Johan Cruyff. Tashmë do të kthehemi te futbolli shqiptar. Nga milionat e bigve europian do të kthehemi te problematika më e madhe e futbollit ton, që mbetet dhuna. Pas ngjarjeve të fundjavës së kaluar, Komisioni i Disiplinës dënoi ashpër skuadrën e Besës, duke bërë që Byllisi praktikisht ta shoh veten në elitë. Pas dhunës dhe ndeshjes së ndërprerë, ishte një finale kjo
për të siguruar vendin në elit. Skuadra e Besës e ka humbur takimin 3-0 në tavolinë, ndërkohë që tashmë Byllisi me 6 pikë diferencë duket praktikisht se do të jetë pjesë e kategorisë superiore për sezonin e ardhshëm. Ndëshkime ka pasur edhe për dhunën në takimin ndërmjet Veleçikut dhe Shënkollit, ku janë dënuar 2 futbollistë të Shënkollit, 8 dhe 10 javë. Gjithashtu Komisioni i Disiplinës nuk ka pranuar që të marrë parasysh kërkesën e Michael Ngo, sulmuesit të Tiranës për uljen e dënimit pas ngjarjeve, incidenteve në fundin e takimit me Laçin, dhe e veçanta këtë herë ka qenë dënimi me 1 vit i një futbolliste e femër. Bëhet fjalë për Paula Jakun, futbolliste e Jubank Danjës në Shkodër dhe lojtare kombëtares, e cila për dhunë ndaj zyrtares së ndeshjes është pezulluar për plot 12 muaj. Kjo ishte gjithçka për sa i takon edhe kësaj pjese të dytë të sportit. Blendi dhe Aulona, besoj që edhe ju ishit dakord me komentin dhe me mendimin që dha Marko Materazzi ekskluzivisht për ju. Patjetër, dhe ne të falenderojmë për këtë ekskluzivitet që na jep në Dita Jonë, sigurisht. Po aq dakord sa Zinedine Zidane me to. Faleminderit shumë Real për gjithë këto. Do të kthehemi shumë shpejt në programin e sotrim bashkë me kolegun ton holandez Vincent Triest për të folur pak për mendimin e këtij parlamenti për reaktivizimin e sistemit të vizave ndaj qytetarëve shqiptar, diçka që ka zhgënjyer e pezmatuar shumë prej nesh, por ka hapur edhe një debat në fakt politik këtu tek ne. Do të marrim disa detaje nga një këndvështrim më vendor që atje. Kthehemi pas pak. Shumë është folur, shumë është spekuluar, shumë është debatuar këto ditë mbi vendimin e parlamentit të Holandës për të rivendosur regjimin e vizave me qytetarët shqiptar, por ne duam të marrim një perspektivë dhe faktet nga Vincent Triest, ai na bashkohet sot në studio, është kolegu ynë, i cili është nga Holanda, jeton në Shqipëri, e punon në Shqipëri për momentin, por Vincent, ne shpresojmë ti dhe e dim që është kështu, e një shtypin holandez, e një situatën pak më mirë për shkak të situatës tënde personale lidhjes atje. A mund të na tregosh se çfarë ka ndodhur në parlamentin holandez? Është për të shqetësuar për ne shqiptarët? Po patjetër është për të sqaruar, për të pasur merak, sepse parlamenti holandez çka ka bërë është ka dhënë një sinjal shumë të fortë. Parlamenti holandez ka thonë që krimi shqiptar, faktori krimit shqiptar në Hollandë është në rritje, për të merr një masë emergjence, ne duhet t'i rikthejmë vizave. Unë për vete mendoj që është diçka jo e mirë për shqiptarët nëse do rikthehen vizave, mendoj që edhe ju mendoni të njëjtën gjë. Por unë edhe duhet t'i adresoj spekulimeve që kam dëgjuar këtu në Shqipëri, sepse nuk është hera e parë që Hollanda e thotë këtë. Propozimi i parë ka qenë në 2017, ka qenë policia dhe prokuroria holandeze, 2 institucione të pavarura që kanë dhënë mendimin e tyre që në një mënyrë për të frenuar problematikën e kriminalet shqiptarë në Hollandë, ato dojnë rikthimin e vizave. Nuk kanë thonë kur, ne nuk duam që të vinë shqiptarët e ndershme, por ato duhet t'i seleksionojnë në hyrje. E kuptoj. Po në këtë rast dhe në këtë votim të parlamentit bëhet fjalë nuk bëhet fjalë për kufit e Hollandës si vend, por bëhet fjalë që ose ky sistem vizash të jetë në fuqi për krejt Bashkimin Evropian apo jo? Po, mos saktë për gjithë zonën Schengen. Do të thonë për të gjithë zonën Schengen bëhet fjalë që të rikthehen vizave. Kjo pasi ka pas tani një votim në parlamentin holandez, votuan 105 deputet nga 150 votuan në favor, do të thonë më shumë se 2/3. Pra nga 150 votuan sa? 105 në favor të heqjes. Pra vetëm 45 ishin kundër, pra ka qenë votim i thellë, po themi. Edhe ose thon ndryshe me shifra të tjera, 9 nga 13 parti politike kanë votuar në favor të rikthimit të vizave. Unë kam dëgjuar në abuzime në më të ndryshme këtu në Shqipëri. Kam dëgjuar që ka patur lidhje miqësore, kam dëgjuar që shqiptarët janë vetëm 0.2% të kriminalëve. Ngelemi pak te kjo shifra. Kjo shifër është e vërtetë sepse është botuar nga State Line apo jo? Sa e sigurt është kjo? State Line do të ishte instati i Hollandës në këtë rast. Tani ta shpjegoj shumë thjesht, edhe për qytetarët që na ndjekin. Po. Nëse ne I fusim gjithë kriminalët, xhepistat,
hajdut pasqyreve, kriminalë shqiptar që trafikojnë tonelada të mëdha droge nga në Holland, atëherë vërtet është 0,2%. Nëse ne e përkufizojmë tek trafikantët e drogës, edhe mos saktësisht, ke trafikantët e drogave të forta, kryesisht kokainës. Kokainë, heroinë, po themi kështu gjërash, okay. Sa do të ishte kjo shifër? Nëse ne afrohemi shifrës të trafikantëve të kokainës, Shqipëria është një nga 2 grupet dominante në Hollandë. Po do të ishte 50% po themi, diku tek, trafikut të drogës. Ne duhet mendojmë në këto shifra 30-40%. Po të citoj që ndrojmë fakteve, po të citoj një nga oficerit më të lartë në Hollandë që pata një bisedë kur isha në Hollandë. Ai më tha Vincent, që ti rikthehemi ve sportit i çik, ai tha nëse ne shikojmë luftën ndaj krimit të organizuar si një ndeshje futbolli, skuadra kundërshtare deri para 5 vitesh, në skuadra kundërshtare mund të ishin 3 ose 4 shqiptarë. Sot ato janë 7 ose 8 tha ai. Pra ai e mendonte të paktën në qytetin e Amsterdamit edhe më dramatik se ai 30-40% që mendoi. Më theksuar në kryeqytet po themi. Po, kjo prezencë. Po, domethënë për autoritetet policore, krimi organizuar shqiptar është një nga shqetësimet kryesore, madje që kam dëgjuar vëna burime të ndryshme, që nga disa burime në institucione të ndryshme të sigurisë të Hollandës, ato thanë që pas terrorizmit, ky mund të jetë problemi i dytë ose i tretë më i madh për sigurinë kombëtare në Hollandë. Kaq ndikim kanë grupet mafioze shqiptare në Hollandë. Kjo është arsye pse vota ka qenë në parlament. Mendon që kjo duhet të jetë një këmban alarmi për qeverinë shqiptare, duhet ta marrë seriozisht sepse dje kryeministri shqiptar tha që është diçka që ka të bëjë thjesht me politikën e brendshme të Hollandës dhe që Shqipëria nuk duhet të shqetësohet. Po pikërisht pra ka të bëjë me politikën e brendshme të Hollandës, sepse po të synohet drejt për drejti sigurinë e Hollandës, pasi këto trafikantët e drogës po bojnë miliona euro, vetëm policia e Amsterdamit më duket në një vit ka sekuestruar disa miliona euro, 100 kilogram kokainë, automatik, kalashnikov, në granata dore, që i ka sekuestruar nga kriminal shqiptar. Vetëm në një makinë që i përkastë një shqiptar është zbuluar 1.5 milion euro. Pra, vërtet është problemi i brendshëm i Hollandës, sepse normalisht Parlamenti i Hollandës aq më tepër qeveria as nuk i intereson fare të marrë krah këtu në Shqipëri, a ka të drejtë opozitën apo qeveria. Kjo kemi të bëjmë me një problem shumë i madh i brendshëm në Hollandë, edhe pikërisht për këtë arsye ato duhen të marrë masa, që këtu interpretohen. Ka dieni policia shqiptare për këto shifra që u thoni? Po, patjetër ka dieni policia shqiptare. Po, edhe kjo është edhe një nga gjërat që unë i kam thënë gjithmonë. Policia holandeze, prokuroria, deputetët mund gjithmonë më komunikojnë që ka një problem me luftën ndaj krimit të organizuar në Shqipëri. Policia shqiptare, Ministria e Brendshme mendojnë ndryshe. Kështu i kam thënë atyre, le të organizojmë diçka për mediat holandeze, janë më së të gatshme. Unë kam disa gazetarë që më lusin aman të vinë në Shqipëri të bëjmë diçka për operacionet e policisë në mënyrë që t'ia tregojmë këto qytetarëve holandezë përmes mediave. Kjo deri tani fatkeqësisht nuk ka ndodhur. Vincent, më lejo të të bëj një pyetje, me që ti edhe u thon midis të dyja vendeve dhe i një. A është perceptimi i holandezëve për Shqipërinë i saktë apo është i shtrembruar diçka nga mediat në mënyrë negative? Në ç'kuptim? Çfarë do mendim se unë kuptimin për shembull që shpesh mendohet që në Shqipëri domethënë krimi organizuar kontrollon jetën në rrugët e qytetit, në përditshmërinë e qytetit, edhe shumë njerëz kur vinë nga vendet huaja, për shkak të asaj që janë ekspozuar në media shprehin habi në atë që gjen në Shqipëri, që thonë, okay, ky vend është më normal se sa ne e kemi njohur përmes televizionit. Po ajo është ajo parceleta, hajde në Shqipëri se kriminalët janë në Europë, ose hajde në Shqipëri se makina jote është këtu. Pra ajo është, domethënë, normalisht kjo është parcelet, por vërtet edhe unë personalisht unë ndjehem më së i sigurt këtu në Shqipëri. Unë besoj që edhe ju nuk e keni frikën e terrorizmit ose krimit të organizuar. As të vjedhjeve. Në metro apo në stacion të autobusit. Duhet të rikthehemi ajo
analiza që thash më parë për Stadlanin. Shqiptarët kur hikin në Holland nuk janë gjepista apo hajdut pasyreve ose vjevin banesa. Ato merren me trafikimin e organizuar të drogave të forta në Në qatë, Vincent, besoj që është momenti edhe për të ndarë diçka, apo jo, sepse nuk mund të themi që gjithë shqiptarët që shkojnë në Holland janë trafikant, apo janë mafioz, apo i përkasin kësaj kategorie, sepse me siguri jam e sigur që duhet ketë edhe njerëz normal, qytetarë të cilët jetojnë me punë e tyre, studiojnë, punojnë, apo jo, duhet ta themi këtë gjë. Po, nëse i kthehemi statistikave, meqense edhe qeveria e pëlqen shumë statistikave, në Holland në një mënyrë legale jetojnë 700 shqiptarë. Nëse ne shohim, policia holandeze kishte bën një investigim shumë interesant. Për një periudhë 6 mujore, ai pa web faqe që vizitohen nga shteta apo në gjuhën shqipe në Holland. Faqet online do të thuash. Një holandez nuk do lexoj lajmet në gjuhën shqipe për shembull. Shteta shqiptare mund të qëndrojnë për 90 ditë me në 180 ditë. Pra, nëse ato jetojnë janë për një kohë më të gjatë, kjo është arsye pse Holanda policia e mati për 6 muaj. Në këto 6 muaj, për gjatë këtyre 6 muajve, më thonë për gjatë gjithë kohës, se nuk kemi të bëjmë me turista që vinë për 5 ditë, janë identifikuar 40.000 aparatë telefonikeve, tableta, që përdoren nga që mendohet shtetet shqiptar që qëndrojnë në Holland. Të shtoj vetëm një detaj shumë interesant. Në këto 40.000 aparat, celular, tablete, 20% ka qenë encrypted. Pra, ka qenë të dyshimta. Të dyshimta. Një shifër normale për aparatet që nuk gjërmon janë, sipas policisë holandeze, 2%. Do më thonë 2% e gjithë. Pra 10 fishi i një shifre normale. Po themi që ky aktiviteti këtyre aparateve mund të ketë qenë i një natyre të tillë që ka kërkuar të fshihet, po themi, ligjit apo përgjithësisht. Po, mendohet që këto aparateve, pra rreth 8.000 veta ose 8.000 aparate janë përdorur nga element kriminal që qëndrojnë në Holland. Që do thotë që me deduksion pra policia holandeze mund të llogarisë se mund të ketë potencialisht rreth 8.000 po i quaj kriminal shqiptar apo njerëz që merren të organizuar në një mënyrë të mirë që kanë vetë telefon me encryption, po se mund të ketë vetë kriminal të tjerë që nuk janë aq të sofistikuar, që nuk përdorin këto mënyra telefonike, pra numri i shqiptarëve që jetojnë në mënyrë legale në Holland edhe kontribuojnë në shoqërinë holandeze janë padyshim aty, por është një numër shumë i ulët në krahasuar me shqiptarët që vinë aty për punë të paligjshme. Po pse në Holand? Pse pikërisht në Holand? Çfarë bën Holandën kaq të dëshiruar për krimin shqiptar, po themi, cila është specifika? Krimi shqiptar përpiqet të ngrejë peshën e tyre në botën e krimit. Holanda ka portin më e madh në Europë, ka qenë dikurve porta më e madhe në botë, pra aty kryqëzojnë gjithë rrugët për gjithë. Pra është një pikë strategjike apo jo? Është një pikë strategjike. Sipas raporteve ndërkombëtare mendohet që rreth 25% deri në 50% të kokainës hyn përmes portit të Rotterdamit. Pra, nëse ti e merr në kontroll portin e Rotterdamit, diçka që pohon policia dhe prokuroria holandeze, që është marrë në kontroll nga shqiptarët, kjo do të thotë njëkohësisht që shqiptarët kanë marrë një përqindje shumë të madhe të trafikut të drogës në Holland. Pra, për ta përmbyllur në disa fakte mund të themi që ajo çfarë mora unë prej teje është që ajo shifër prej 0.2% nuk tregon të vërtetën, sepse përfshin edhe krimin ordiner, po e quaj, por nëse flasim për krim serioz, shifra e përbër ose përqindja ku shqiptarët marrin pjesë është më e lartë, 30 ndoshta 40% po thoshe, llogaritën të paktën 8.000 vetë që mund të jenë duke u marrë me aktivitetet paligjshme atë të cilët nuk janë të dokumentuar, dhe që flasin në mënyrë të kriptuar me njëri tjetrin me këto aparate, edhe se në Holand pra ky shqetësim perceptohet shumë më seriozisht se sa dje në kuvend nga kryeministri i Shqipërisë.
Shumë i saktë. Le të shpresojmë që në fakt ky vendim i Hollandës mos të përfshi pastaj edhe vende të tjera të Europës dhe të ngelet. Shpresoj të ngelet diçka izoluar, po në fund. Unë mendoj që vizat për shtetet shqiptare nuk do hiqen. Unë mendoj që kjo ka qenë një sinjal i fortë nga Parlamenti i Hollandës, por edhe mos të përhapim panike qytetarët. Unë mendoj që nëse ke planifikuar pushime muajin tjetër për të ikur në Hollandë, mund të ikesh pas i lloj problemi. Por unë mendoj që për te lajmit e ditës, për te debateve politike që bëhen këtu në Shqipëri, unë mendoj që ka ardhur koha për të lexuar mesazhet që tani edhe më fort Hollanda që në mënyrë që mos të përsëritet në të ardhmen. Përshëndetje. Vendi i parë që kam vizituar jashtë Shqipërisë në jetën time ka qenë Holanda, Amsterdami dhe një vend ku kam shkuar gjithmonë me shumë qejf ku dëshiroj vazhdimisht të shkoj. Të vazhdosh të shkosh më shumë. Të pres përsëri. Faleminderit Vincent për kohën sot mëngjes. Edhe për informacionin që na solle. Ne kemi do të shkojmë tek fotot e ditës zonja Zotrin dhe do të kthehemi këtu në studio me producentin Dorian Kodra për të folur pak për politikën e kësaj jave, pra çfarë ndodhi këtë javë politike. Kemi fotot apo publicitet, gjithsesi regjia e vendos. Ju jeni mbret. Fusim publicitetin sepse nuk kemi shumë kohë në mënyrë që të kapim edhe ritmin sepse kemi edhe dy të ftuar të tjerë që presin emision. Linja për ju regjia. Jemi sërish së bashku tani për të vazhduar për të komentuar këtë atmosferë politike. E nisëm paksa me gazetarin holandez i cili mund të themi kishte argumente të fortë edhe na bëri të mendojmë vërtet. Ti mund të zgjedhësh opinionet e tua, po ti nuk do zgjedh dot faktet e tua. Jo, mirë, nëse janë fakte aty pastaj janë ngremduar dhe nuk kemi ç'themi. Por gjithsesi do të flasim, do të komentojmë sërish për politikën. Jemi me Dorian Kodrën si përherë, siç do të prente këtu në emision, për të trajtuar edhe për të kuptuar diçka më shumë nga politika. Dori, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Vi me njëherë mbasi seance parlamentare ku mund të themi kemi dy grupe parlamentare apo tani më. Patjetër, kemi. Mund të themi që po e zyrtarizojmë thonjza më në fund edhe një opozitë në parlament? Çështja është që ne ndoshta po mësohemi me një opozitë të re, që tashmë ka dhe dy grupe parlamentare aty, po nuk besoj se Edi Rama, eksponentët e tjerë të mazhorancës, ministrat ndjehen në presion kur dëgjojnë deputetët e rinj. Përkundërzi, për mendimin tim ato njësoj si seancën e parë kur janë betuar, vazhdojnë të jenë qesharak, edhe nëse mund ta them kanë dhe probleme me artikulimin, nuk e di ndoshta për shkak të mungesës eksperiencës në jetën publike, ndoshta për shkak të bagazhit nivelit tyre intelektual. Edhe pse Dori, edhe kolegët cilët janë duke i dëgjuar nuk është se e ndrisin me artikulimin, po themi apo ata që u larguan. Absolutisht jo, megjithëse Kaca kokra, po kokre. Megjithëse nëse ato do të ishin më, nuk e di, më eksplicit, më televiziv, do ta fshihnin këtë komprometimin moral që kanë për shkak të thojza tradhtisë që kanë bërë partive tyre etj, po në fakt nuk po funksionojnë as në këtë pikë. Ata kundërshtojnë konceptin e një komprometimi moral, e quajnë detyrë, por u bë shumë interesante sepse dje zoti Basha foli për do të pamundsoj, thanë ata, Partia Demokratike që të mbahen zgjedhjet e 30 qershorit. Pra e qarta ishte që nëse do të shkojmë në zgjedhjet e 30 qershorit, siç janë dekretuar nga presidenti Meta, edhe me këtë opozitën e re, Partia Demokratike ajo që ka dalë nga parlamenti, fizikisht ndoshta do të pamundsoj që njerëzit të votojnë në datën 30 qershor. Unë nuk e di çfarë do të bëj Partia Demokratike nëse Edi Rama do të shkojë deri në fund në zgjedhje kësaj që thot, pra planit që ka për të shkuar deri në fund, të zhvillohen zgjedhje në 30 qershor. Nuk e di nëse Edi Rama do të marrë përsipër të jetë një kryeministri i vetëm, ndoshta në pluralizmin, në historinë e shkurtër të pluralizmit shqiptar, që merr përsipër ty i vetëm si një parti parlamentare në një palë zgjedhje pa opozitën. Në fakt më shumë se sa tek presioni, tek fuqia e opozitës, tek angazhimi i njerëzve sa i mbështetësve që të ndalojnë me dhunë, të bllokojnë votimet në pikat e votimit në datën 30 qershor, të kryen akte le të themi të paligjshme, që ti pamundsojnë njerëzve, siç thot Lulzim Basha, të votojnë. Unë besoj se Edi Rama do të jetë vetë që nuk do ta çojë veten e tij në këtë pikë.
Jo, në fakt ishte edhe interesante edhe një deklaratë që zoti Berisha kishte bërë nga studio televizive, ku thoshte duke përmendur 97-ën, nëse do të rikthehej në 97-a dhe ai u përgjigj që ja vlen. Pra për të rrezuar Edi Ramën ja vlen. Për votën e lirë ja vlen. Po sigurisht, patjetër, po. Të duket e mundur kjo gjë, mos ndoshta është pikërisht kjo gjë që po kërkon në fakt opozita të bëj? Në 97-ën them drejtën kam qenë i vogël, por mes sa kam dëgjuar nga gazetarë që kanë pasur. Jo, ta themi ne, nuk ka problem, që mi pak më të mëdhenj se mund ta ulojmë këtë pjesë. Në rregull, po. Mes sa kam dëgjuar nga gazetarë që vërtet situata nuk dukej aq e ngarkuar para se të shpërthente për plasjet civile, para se të ndodhin sulme ndaj komisariateve, para se ndodhin sulmet ndaj demonstratat e dhunshme etj. Vërtet nuk duket e tillë, vërtet nuk duket sikur populli do të çojë etj. Por ajo ndodhi. Nuk e di nëse jemi në një situatë. Kishin humbur shtëpitë, kursimet e gjithë jetës dhe donin që Berisha të largohej me çdo kusht. Ishin gati kjo opozitë provokoi përplasje civile. Nuk kemi nuk e di nëse ka diçka tjetër. Nëse gati 2000 shqiptarë u vranë atë vit, kot, jetë që s'kthehen kurrë më, dhe ishte një vit zie i cili ndoshta është më i mbrapshti në historinë e kombit shqiptare, na ka kthyer neve në rrugtimin ton drejt Evropës të paktën 20 vjet. Ne ende sot po vuajmë pasoja të 97-s, kështu që nëse flisim për një moment seriozisht, 97-a është diçka që nuk duhet ndodhi më kurrë dhe shqiptarët kanë përshtypjen e kanë mësuar mësimin kur humbën të dashurit e tyre. Njerëzit janë vrarë në shtëpitë e tyre në 97-ën, kjo nuk mundet, s'ka se si të ndodhë më. Megjithatë, po flitet për pamundësim të zgjedhjeve, ndërkohë Rudina Hajdari thotë ne do të shkojmë në zgjedhje. Ndërkohë të tjerë thonë që opozita nuk është pronë e Sali Berishës, as e Lulzim Bashës, nëse të tjerë faktorë duan që të bëjnë opozitë në këtë vend, kanë të gjithë të drejtën njerëzore dhe kushtetuese që ta bëjnë, sepse këta nuk e kanë me tapi. Pash një shkrim për shembull sot që argumenton dhe pikërisht këtë nga zoti Kreshnik Spahiu. Unë besoj se liderët prodhohen jo vetëm për shkak të situatës ku ndodhen, jo vetëm për shkak të kushteve të duhura në momentin e duhur, por edhe për shkak të personalitetit të tyre, për shkak të karakteristikave, të aftësive, të vetive që kanë etj. Pyetja ime është ku ishte Rudina Hajdari para një viti, para 2 vitesh. Po ku ishte Lulzim Basha përpara se të katapultoj aty ku erdhi në Partinë Demokratike. Kështu është gjithmonë ka një fillim, ka një start. Ishte në Hollandë me qëra fjalë. Sepse lidhet e ligjeve. Për qenë me Hollandë. Çështja është që Rudina Hajdari ka pasur gjithë mundësinë të ishte dikush në partinë, të ishte një zonë ndryshe, të kishte një iniciativë, të krijonte një fraksion të saj, të merrte pasaj shumë njerëz që ta ndiqnin, të udhëhiqte etj. Për një ndryshim Partinë Demokratike. Derisa u dogjën mandatet, nuk ndodhi asgjë. Në momentin që u dogjën mandatet, ajo fillon të lakohet gjithnjëherë më shumë në media. Po duke që ka një vëmendje të shtuar ndaj saj, duke që ka një mbështetje të ndërkombëtare, që po udhëzohet ndoshta prej tyre, apo që ka një përkrahje që shihet qartë, dhe për shkak të trashëgimisë së saj, po themi nga jashtë. Për mendimin tim është vetëm iluzion. Një ditë një media mund ta lavdërojë, ditën tjetër mund edhe ta ironizojë, ta tallë etj. Ndërkombëtarët mund ta mbështesin sa duan, çështërisht sa duan shqiptarët dhe testimin e merr vetëm në votime. Momentin që do të dalë para shqiptarëve për të votuar, aty do ta kuptojmë nëse Rudina është Rudina Hajdari. Jo, kemi arritur në atë pikë që dhe Soreka thoshte që dy opozita duhet gjenë rrugën midis njëra tjetrës. Domethënë tani më nuk flasim më për dialog midis opozitës dhe pozitës, po dhe midis dy opozitave, pra duket që po shtohen kaq shumë element në këtë krizë që deri në momentin që kjo opozitë, që ne i themi opozita parlamentare, nuk ka dalë para shqiptarëve dhe të jetë votuar, të jetë testuar, dhe të shohim sa vota do të marrë. Dori, gjithsesi mbetet një iluzion mediatik. A nuk mendon që PD-ja duhet, po, jemi në fund. A duhet PD-ja të paktën të regjistrohej në zgjedhje për treguar vullnet të mirë dhe për të krijuar pak hapësirë për dialog, apo do të shkojmë vetëm me këtë që unë nuk flas me kërkënd. Unë nuk bëj kompromis, unë oj marr gjithçka që kërkoj ose e hedh gjithçka në erë dhe nuk lejoj as kërkënd që të votoj. Pra nuk ka një reflektim nga Partia Demokratike, ne nuk shohim asnjë reflektim nga Partia Demokratike. Po ta dëgjoni disa e kanë quajtur kamikaz, domethënë sikur i thuhet Edi Ramës metaforikisht, merr këtë kobure,
shkrepja kokës dhe pastaj do flasim bashkë. Blendi, ne kishim një qeveri ku kishte 2 ish-ministra të brendshme të lidhur në mënyrë jo drejt për drejt, të lidhur tërthorazim me trafikun e drogës. 2 ish-ministra. Jemi në situatën kur ish-drejtorët e policisë kërkohen për trafik droge. Korrupsioni dihet, liria e mediave doli para pak ditësh që është përkeqësuar etj etj. Vjedhja e votave është plurosur dosja në prokurori. Dakor, okay. Atë çfarë duhet bëjmë që të ndryshojmë këtë sistem, që ta shkundim këtë sistem. Çfarë do të ndodhi që ky lloj status quo negative për mendimin tim është çdo gjë që e shkund e provokon një ndryshim në këtë status quo është pozitive. Një revolucion i bie. Partia Demokratike është një parti e djathtë që teknikisht nuk beson në revolucion, por shpreh si një parti revolucionare. Tani e mbrapa. Çfarë do të ndodhi që e shkund këtë sistem negativ, për mendimin tim është pozitiv. Okej. Partia Demokratike le ta zgjedhë vetë pastaj se çfarë bën. Unë si qytetar, si taksapagues mendoj që diçka duhet ndryshojë në këtë mes. Nëse do të jetë apo jo Partia Demokratike nuk e di këtë, sepse mund të jetë gjitha një lojë e madhe për një marrëveshje tjetër për ndarje pushteti etj. Po për mendimin tim, krimi duhet ndërshkuar, politikanët duhet marrin përgjegjësi, jo si fjalimi i kryeministit Edi Rama dje që nuk mban asnjë përgjegjësi për atë që ndodhi për mocionin e parlamentit holandez, dhe gjithçka duhet funksionojë si një vend i Bashkimit Evropian. Dhe nuk po ndodh diçka tjetër. Koka më të ftohta që e bën këtë vend përpara interesave të tyre. Shikojmë. Faleminderit shumë Dori. Faleminderit Dori. Kodra zonja Zotrin, producent këtu në 40. Ne do të shkëputemi këtu shumë shpejt, do të sjellim në studio Agim Baçin, kritikun letrar, do të flasim për 5 qoshet, që është një roman i Mario Vargas Llosa, fituesi çmimit Nobel në letërsim në 2010 dhe flet për gazetarinë e keqe. Në fakt dhe manipulative. Jemi shumë mirë, jemi në atmosferën e dur. Pra është ky libër që ju sugjerojmë për këtë fundjavë, do t'ju shpjegojmë dhe arsyet pse mbas pak. Enrique Cardenas, një biznesmen i njohur e mjaft i fuqishëm peruan, një ditë gjendet i shantazhuar në zyrën e tij nga gazetari Ronaldo Garro, kryeredaktori i një tabloidi, në duart të cilit ka rënë fotot e një nate orgjie të biznesmenit. Publikimi i tyre do ta shkatronte atë, familjen e tij dhe reputacionin e tij. Kjo është hyrja e romanit 5 qoshet nga shkrimtari spanjoll Mario Vargas Llosa, e cili fitoi çmimin Nobel në 2010 për cilin ne do të flasim sot me Agim Baçin këtu në studio, kritikun letrar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë interesant ky, paktën në këto pak rjeshta që lexoj dhe Blendi të intrigon mjaft. Na intrigon sepse është një roman një mirëfill politik i kohës sotme. Mund ta lexojmë fare më mirë për ngjarjet që ndodhin në Shqipëri. Është rasti tipik i kërcënimit midis politikës dhe medias ndaj biznesit dhe ndaj qytetarëve se si funksionojnë. Mund ta kemi ndjer, duket si një lloj parashikimi dhe kjo do të thotë që ajo që po ndodh këtu është e përbotshme, por ajo që është e rëndësishme të gjejmë se si ka mekanizma. Dhe normalisht që romani nis ashtu vërtet që Kikes, ose Enrique siç e thënë, Kikes siç e thënë ato, që ishte biznesmeni më i fuqishëm i Perus, biznesmen minjerash, i vjen kryeredaktori, drejtuesi një reviste dhe i lë ca foto që tregojnë për një festë intime ku kishte qenë një orgji, domethënë.
fillimisht thotë që nuk i duhet asgjë sepse nuk do t'i boton të kurrë, pastaj vjen që t'investohet tek revista që merrte fama. Është një revistë thashë themesh që merresh kryesisht me jetën roz ose me jetën e padukshme të tjerëve. Në fakt rezulton që furnizimet më të mëdha të kësaj reviste i bënte shefi i sigurimit të Fujimorit, që quhej me pseudonimin Doktori. Ai furnizonte dhe kjo lloj loje tregon atë raportin, domethënë midis pushtetit dhe perversitetit dhe politikës. Cila është materiali kryesor? E thot ai. Arma jonë e madhe është perversiteti në një krah dhe dëshira shumë e madhe e njerëzve për thashë theme. Ne ne shfrytëzojmë pikërisht të lloj hendeku. Është vërtet edhe ka një rëndësi në këtë roman, në faktin që kjo është diçka që ndodh në vendin tonë, publiku ynë është i ekspozuar ndaj këtij fenomeni, vazhdimisht ushqehet me lajme të cilat janë, po themi, produkt i shantazhit, pse jo, edhe i kërcënimit dhe i presionit apo turistërisë ndaj tjetrit që të reklamojë ndaj një biznesmeni për shembull, domosdoshmërisht në mos paçin foto të intime të një natyre të tillë, të ekspozojnë biznesin apo të bëjnë kundër reklam, po themi, ndaj produktit tënd në mënyrë që ti domosdoshmërisht të shkosh dhe të marketosh në një ekran apo një gazetë. Është një libër që unë doja sugjeroja sidomos gazetarëve për ta lexuar, për ta parë dhe lloj raporti. Llosa ka qenë për kuriozitetin atyre që duhet të dëgjojnë, ka kandiduar përballë Fujimorit dhe është mundur ka kandiduar për president. Është njohur shumë i mirë i politikës. Romanet e tij janë romane politike, po të kemi këtu parasysh nëse e keni parë për shembull është film me Brandin, po është libër Festa e Cjapit, që është ndoshta libri më kryesor i tij, por pesë qoshet e solla këtu për vëmendjen se vërtet lexon atë pjesën e errët të gjërave, domethënë. Dhe fundi është pastaj fantastik sepse ajo vajzë që ishte përdorur dhe nga kryeredaktori për lajmet roz, vendos të përgjoj bisedat me doktorin dhe vendos që të botojë dhe madje është vërtet sepse Presidenti Fujimori ka rënë pas daljes publike të këtyre përgjimeve. Dhe është bazuar ka një politika peruane. Por si thotë që do të lejojmë që të jemi pjesë e errësirës apo do të themi të vërtetën dhe po ta dimë që kjo mund të jetë fundi ynë, që mund të na shkaktojë humbin e jetës, siç i shkaktoi kryeredaktorit gazetës më një herë mbas botimit të këtyre. Dhe ka qelluar për kohë, me thënë të drejtën, jemi me fakti që pikërisht këtë javë ish presidenti peruan Garcia vrau veten në dhomën e Dita Gjumit, ndërsa jashtë derës policia tenton të hynte për ta arrestuar pasi kishte akuza për korrupsion ndaj tij, si edhe ky bëhej presidenti i pestë radhasi i Perus i përfshirë në të njëjtin skandal, në një mega skandal që ka përfshirë gjithë Amerikën Latine me tendera e me gjithë, ku një kompani e vetme, Oberbach, ka dhënë $800 milion amerikan rishfet në zyrtar të ndryshëm të Amerikës Latine. $800 milion amerikan vetëm sasi rishfetit i fundit pra që vrau veten presidenti Garcia. Shiko, mrekullia e këtij llosës është që, domethënë, ai normalisht që nuk e nis direkt me gazetarin. E nis me një perversitet. Domethënë, dhe aty përfshihet erotika me politikën. Përfshihet ana e errët njerëzore, domethënë, bravesi. Pra disa elementë që janë edhe normalisht që e shfrytëzojnë këtë gjë, domethënë. Pra ka një anë të errët të saj, domethënë, dhe në momentin që ti je pjesë e kësaj errësire, mundet që të përfundosh vetë në errësirë sërish, domethënë. Normalisht që fotot e tij botohen në revistë për shkak se ky biznesmen i fuqishëm ishte një i ndershëm në raportin e saj. Ishte i viktimë një nate që ishte organizuar pikërisht për ta futur në këtë errësirë, për ta përgjuar, me foto intime. Dhe kur përzë pikërisht të kryetarët se thotë nuk bëhem pjesë e kësaj fllëjësire, nuk mund të jem unë në shantazhi, nuk mund të bëhem pjesë e një reviste që të shantazhojë të tjerët, biznesmenët e tjerë dhe njerëzit e tjerë të kësaj. Dhe ai ja boton, domethënë, por në fakt në mënyrë paradoksale ky vritet pikërisht nga doktori, nga shefi i inteligjencës
Sepse i kishte dal nga vafa, kishte dashur tikte, nuk kishte pyetur atë. Çmimi është vdekje. Po. Fakti që ka këtë element thriller brenda apo jo, e bën akoma më interesante, e bën akoma më joshës këtë. Ne duhet në fakt është vendi të falenderojmë familjen Karabolli, babë bir, Bajram dhe Erion Karabolli, është përkthyer nga Erion Karabolli. Për përkthimin e tyre nga spanjishtja, po. Atë nga spanjishtja, ato kanë jetuar në Argjentinë dhe e sjellin me atë do të gjuhë. E njohin. Është fat që e kemi në fakt llosën në Shqip, është nga ato shkrimtarë të jashtëzakonshëm. Jo thjesht se ka marrë Nobelin 2010, është nga ato shkrimtarët një zë i fuqishëm që ka mundur përmes librave të tij jo vetëm të sjellë një letërsi të mirë në mënyrë estetike, por të jetë drejt për drejt dhe të jetë një kaq i angazhuar. Kjo është problematike që ky ka këto 5 qoshet. 5 qoshet është një kafe ku bëhen këto ku koordinojnë. Bëjnë intrigat, po aty thuhen është Bar Westi. Fiks, ne kemi pas Bar Westin dikur, domethënë, për atë të rinjtë sotëm nuk e njohim, por që është prishur ke ish park, domethënë ke parku i Rinia. Po. Një redaksie e madhe. Duke ndryrë dhe duke na sjell në vëmendje gjëra të cilat fatkeqësisht ne po i kalojmë. Gjërat fatkeqësisht ne njihemi për ditë, domethënë me këtë lloj presioni, me këtë lloj anë të errët, me këtë lloj përdorimi, domethënë që nuk synon të rregulloj atë raportet ose në favor demokracisë, por është një biznes i drejtë për drejtë që i shërben vetëm disa personave. Dhe duke e sjell losa me këtë lloj stili të jashtëzakonshëm të shkruar, i ardhur shumë mirë në Shqip nga Karabolli. Unë them që është një nga librat që vlen të lexohet, domethënë vlen të lexohet edhe për ditur ku jemi, domethënë a ka zgjidhje, si e kanë zgjidhur. Ai nuk e le për romanin, ai në fund fare e ka zgjidhjen. Më kujton në një formë, edhe pse është natyrisht tjetër vend, tjetër kohë, por në një formë kujton edhe Numrin 0 të Umberto Ecos, romanin që gjithashtu ka lidhje për faktin që ka të bëjë me se si gazetaria mund përdoret për mirë, por mund përdoret edhe për keq. Se edhe tek Numri 0 i Ecos, pra qëllimi ishte për të ngritur një gazetë për të shantazhuar e për të përfituar përmes saj. Kemi folur dhe realisht domethënë është 0 që është gati me këtë lloj me losën në të njëjtin drejtim, domethënë, por në dy stile krejt ndryshme. Dhe unë besoj, është mrekullim fakt ta lexosh, është edhe trishtim kur shikon që ky mekanizëm është përdorur në mënyrë të përbotshme dhe çështja është a do dim ne, a mund do dalim ne nga ky lloj qopsokaku? Sipas kemi shpjeguar ne këtë sport. Ne s'kemi shpjeguar asgjë, domethënë ne vetëm përsërisim gjërat. Ama mësojmë mirë. Po, jemi nxënës. Mësojmë gabimin. Mirë, pra është ky libër që ne ju sugjerojmë pikërisht në këtë fundjavë, 5 qoshet, shikojeni, lexojeni, sepse me sa duket është shumë interesante dhe ja vlen për ta shpjetuar gjatë fundjavës. 206 faqe, një roman relativisht i shkurtër, po themi, dhe i lexueshëm shpejt nga novelisti Mario Vargas Llosa. Faleminderit Akim Baçi që jeni me ne sot. Okej, jemi në fund. Kemi rritur në fund, zotrinja është e premte, javë na pret, por ne ju lëm një takim për ditën e hënë, këtu në orën 7 do të jemi sërish së bashku, në Dita Jonë në ekranin e A2CNN, deri atëherë, qofshim mirë. Mos harroni se ndërsa Dita Jonë përfundon këtu, lajmet nuk mbarojnë asnjëherë në A2CNN dhe e radhës është Alba Alishani, patjetër dhe ditari, por kujtojmë gjithashtu duke qenë se ju lëm në fundjavë, të dielën javë me Pashkët Katolike, kështu që ju urojmë të gjithë në paksa përpara me herë, por që gjithsesi gëzuar, një pjesë e mirë do ta kenë pushim ndoshta të hënën, por ne do të jemi këtu duke ju pritur dhe për t'ju bërë shoqëri nga ora 7 deri në orën 8:45. Fundjavë sa më të këndshme. Mirupafshim. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.